Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma Shqipëria e bukur, mirëmbrëma shqiptarët e mirë. Mirëmbrëma këtu në Nova Media Network. Un jam Ilir Vasili dhe ky është Talk Show. Si gjithmonë, shihemi së bashku të mërkurën dhe të shtunën. Sot do ta fillojmë me argumentin e hapjes si gjithmonë. Do të flasim për patriotizmin dhe për globalizmin. Si që dini, janë zgjedhjet në javën tjetër, ditën e martë, në Amerikë, dhe ky është një çështje, ose të themi një problem tashmë për të gjithë globin, për të gjithë njerëzimin, sepse varet e ardhmja e botës. Dhe na përket dhe ne, si shqiptar dhe si shqiptar amerikan, që të ndikojmë sa do pak, me aq sa mundemi, për të bërë më të mirën ton, detyrën ton qytetare, si me votën, si dhe me opinionet tona, duke renditur faktet, si që dini, që ne këtu në Nova Media dhe unë i them apur pa doreza. Atëre fillojmë me argumentin e hapjes. Conrad Black, i cili është edhe eksperti i biografive të presidentëve të Amerikës, ka shkruar që nga 45 presidentët e Amerikës, vetëm 3-4 mund të pretendohet, ose të pretendojnë se kanë bërë më shumë se sa Trump, mes tyre dhe Abraham Lincoln. Dhe përveç se Abraham Lincolnit, i cili u përball me luftën civile në momentin që mori presidencën, asnjë president tjetër nuk është përballur me sulmet më të turpshme nga kundërshtarët politik dhe nga media, se sa i ka ndodhur presidentit Trump. Kur Trump kandidoi në vitin 2016, kritikët e tij politik bërtisnin me të madhe se Trump do shkaktonte luftë bërthamore, se ai do të bënte që bursat e gjithë botës të shëmbeshin dhe nuk do ta merrnin më veten kurrë, sepse Trump, thonin ata, do të jetë Adolf Hitler i dytë. Por ja ku jemi sot dhe asnjë nga amëndësimet e tyre të qëllimshme, pra amëndësimet e armiqve të lirisë, fjalës dhe të lirisë së popujve, nuk ndodhi. Ajo që ndodhi dhe që shohim të gjithë sot është pikërisht komplet e kundërta. Lista e arritjeve të Trumpit do të mbushte shumë faqe gazetash e librash. Biles, një redaktor i Hollywoodit, Jeremy Hudson, ka botuar dhe një libër rreth tyre me titullin 50 gjëra që ata nuk duan që ju t'i dini për Trump. Unë këtu po përmbledh vetëm 11 arritjet kryesore të presidentit Trump të marrë nga këto opinione. Së pari, filloj me pikën 1. Ekonomia me rritjen më të shpejt në historinë botërore. Ekonomia e Amerikës u rrit me 33.1% vetëm në tremujorin e tretë të këtij viti, pra në 2020. Mendoni pak, një ritëm rekord në kushtet kur administrata Trump ecte me shkopi nën rrogoz, edhe nga vetë Kongresi, që zotërohet nga demokratët liberal dhe radikalët e majtë neomarksist. Ekonomia që Obama la të bllokuar u kthye përsëri në Shina, sepse Trump hodhi themelin e rritjes ekonomike me uljen e taksave, heqjen e rregulloreve që pengonin ekonominë të merrte frymë dhe vuri theksin tek vendet e punës. Të gjithë mbajmë mend fjalimin e Obamës gjatë fushatës me Hillary Clinton, që pyeste i çuditur turmën e utuar nga mashtrimet e tyre se si do e rriste Trump ekonominë, krijonte vendet e punës me shkopin magjik, pyeste Obama. Por ja që faktet treguan që nuk duhej shkopi magjik, por duhej vetëm dashuri për vendin, ndershmëri dhe vendosmëri për më të mirën, pa korrupsion dhe pa djegur paratë e taksa paguesve për të pasuruar vetvete. Pika e dytë, papunësia më e ulët në 50 vjetë. Amerika e Trumpit uli papunësin në 3.5%, më e ulta në 50 vitet e fundit. Papunësia e Amerikës me ngjyrë, latinëve dhe aziatikëve amerikan ishte më e ulta e regjistruar ndonjëherë. Varfëria arriti rekordin më të ulët për pakicat dhe për amerikanët në përgjegjësi. Së treti, fitoria mbi ISIS
dhe terrorizmin radikal islamik. Trump shkatëroi të ashtu quajturin shtet islamik dhe vrau udhëheqësit e tyre, duke filluar nga Abu Bakr al-Baghdadi. Megjithëse ngjarjet e fundit në Francë na kujtojnë nevojën për të qenë vigjilent, Trump shtypi me forcë kërcënimin që vinte nga terrorizmi. Së katri, ndërtoi një mur përgjatë kufirit jugor dhe zbatimin e ligjeve të emigracionit. Administrata e Trump ndërtoi 650 kilometra mur të ri në kufirin jugor, gjithashtu forcoi zbatimin e ligjeve në fuqi të emigracionit. I dha fund ngjarjeve që diskutoheshin shumë për ndarjet familjare, duke luftuar tregtin e qenieve njerëzore dhe ndaloi karavanët migrant që organizoheshin dhe niseshin drejt kufirit nga armiqt ideologjik të Amerikës. Së pesti, hapja diplomatike me Korenë e Veriut. Këto janë sukseset, pra, po i numërojmë vetëm 11 copë, siç ju tham. E mbani mend takimin e Trumpit me Kim Jong-un në zonën e demilituar në kufirin korean? Trump bëri të mundur ndalimin e konfliktit ushtarak me Korenë e Veriut, që konsideroi nga të gjithë një prag lufte. Duke u takuar me Kim Jong-un dhe duke hedhur bazat për negociata drejt denuklearizimit të plotë të gatishullit të Koresë. E gjashta, paqja në Lindjen e Mesme. Trump është presidenti i parë që zhvendosi ambasadën amerikane në Jeruzalem. Njohu sovranitetin e Izraelit në lartësitë e Golanit. Administrata e Trump u dha një mësim të mirë armiqve të paqes, duke i dhënë fund marrëveshjes me Iranin, i cili investonte të gjithë fuqinë e tij politike dhe ushtarake në nxitjen e konflikteve politike, shoqërore dhe fetare në dëm të paqes. Ekzekutimi në aeroportin e Bagdadit të terroristit iranian që i kishte duart me gjak amerikan, Kasem Sulejmani, mbylli një kapitull dhe hapi rrugën për procesin e paqes në rajon. Është administrata Trump ajo që krijoi paqen midis Izraelit dhe shteteve arabe dhe e mbajti Amerikën larg luftës. Shumë president, duke filluar që nga Bill Clinton e deri tek Obama, e kishin premtuar këtë paqe në Lindjen e Mesme, por vetëm Trump e mbajti premtimin dhe sot paqja në Lindjen e Mesme është fakt. Në radh u vendosën shtetet më të fuqishme të rajonit dhe shtetet të tjera janë në bisedime. Mos harrojmë se një sukses në këtë kontekst, që lidhet edhe me ne shqiptarët, është njoja e shtetit të Kosovës nga Izraeli, që shumë sorra liberal të paguar përpiqen ta lexojnë si shitje e Kosovës ndaj Serbisë. Pika e 7. Vendosja e 3 gjyqtarëve në Gjykatën Supreme dhe qindra emërime të tjera në gjykatat federale. Trumpi vendosi 3 konservator konstitucional të mirëfillt në Gjykatën Supreme dhe konfirmoi më shumë gjyqtar federal në mandatin e tij të parë se çdo president tjetër në 4 dekada. Emërimet më të rëndësishme ishin plotësimet e vendeve bosh në gjykatën e apelit, që Obama i la vakant jo kot, por me qëllim për t'i dhuruar Hillary Clintonit kënaqësinë t'i mbushte ajo me të korruptuarit e saj kur ajo të fitonte. Por për fat të mirë të Amerikës dhe botës mbar, kjo nuk ndodhi. Dhe sot në gjykata sundon ligji dhe respekti për kushtetutën. 8. Sukses dhe arritje historike për amerikanët me ngjyrë. Përveç prosperitetit ekonomik, Trumpi kërkoi gjithashtu zonat e mundësive të mëdha. Ai miratoi reformën e burgjeve, ku mirë amerikan, shumica e tyre me ngjyrë, mbaheshin të mbyllur për dënime të vogla, në shumë raste edhe jashtë afateve, siç është edhe rasti i të dënuarve nga Kamala Harris në Kaliforni, që jo vetëm i rraste brenda për një gram ashash, por i harronte brenda duke ia shtyr dënimin në mënyrë të jashtëligjshme që ata të punonin pak më shumë në projektet e shtetit, sikur të ishin sklever pune. Trump jo vetëm që i liroi të gjithë të dënuarit për dënime minore, por ai edhe financoi universitetet historikisht me ngjyrë, HBSU, dhe hoqi kufizimet e financimit për to, sepse ishin të kufizuara. 9. Krijimi i USMCA, që do të thot US America,
M, Meksiko dhe Kanada. Dhe zëvendësimi i naftës. Trumpi krijoi marrëveshjen Amerik-Meksik-Kanada, një marrëveshje tregtisë së lirë me mbrojtje më të fortë për punëtorët amerikan sesa çishte nafta, e cila, kjo e fundit, inkurajonte vetëm largimin e vendeve të punës nga Amerika. 10. Përballja me Kinën komuniste. Për tregtin, opiodet dhe politikën e jashtme, presidenti Trump ishte i pari në 50 vjet që i doli përballë dhe i tha stop ambicies së Kinës komuniste për të dominuar ekonominë e Amerikës dhe gjithë botën. Ai gjithashtu ngadalësoi para hapjen e koronavirusit në Amerikë, duke ndaluar që në mars udhëtimet me Kinën dhe nga Kina. 11. Forcat hapsinore dhe ushtarake u bën më të forta se kur. Trump rivendosi dominimin amerikan në bot duke investuar dhe rindërtuar ushtrin amerikane të lëm pasdore nga administrata Obama-Biden. Trump gjithashtu krijoi një deg të re të forcave të armatosura, forcën hapsinore, dhe nisi operacionin Warp Speed për të shpërndar vaksinën e ardhshme të koronavirusit. Pra, miqtë e mi, si që dëgjuat, ekziston një arritje thelbësore tek të gjitha këto. Trump u ngrit mbi idenë për Amerikën, mbi historinë e saj, për erojnë të saj, zbatimin e ligjit dhe kushtetutën, kundër forcave radikale që mbjellin shkatërim në rrugët e Amerikës. Vetëm Trump mund ta kishte bërë këtë, dhe vetëm ai e bëri. Unë, personalisht, uroj që ai të punoj edhe 4 vjet të tjera në shtëpinë e bardhë, pasi me aq sa e njohun historinë dhe Amerikën që jetoj, Trump është i vetmi president amerikan, jo politikan, që hyri në politikë jashtë establishmentit me shpenzimet e veta personale, por mbi të gjitha miqtë e mi, me dëshirën për të bërë vendin e tij madhështor. Dhe ai është i vetmi që mbajti çdo premtim të dhënë në fushatën elektorale të 2016-s. Barsaletat e zeza sorosiane pastaj me plakun e pjerdhur Biden, që ka bërë kërdin duke shitur Amerikën, sa tek Rusia e sa tek Kina, dhe me nëpërkën e kanalizimeve të ujrave të zeza Kamala Harris, që i hapi dyert e karrierës politike duke shtyr krevatin, i shërben këto vetë tëm agendës së përuljes globale dhe ndarjes së botës në sklavopronar dhe sklever. Por mos harroni, miqtë e mi, sklavi do të jesh ti. Prandaj sot, dele nevojshme më shumë se kur, për të gjithë ata që duan të shijojnë akoma ajrin e pastër e të shëndetshëm të lirisë dhe të drejtave themelore të njerëzit, të votojnë për siglën Trump-Pence. Për ndryshe, Zoti pastë mëshirë për të ardhmen e fëmijeve tuaj, sepse kjo botë nuk do tjetë më bota e lirive tuaja dhe as bota ku do doni të jetojnë fëmijet tuaj. Edhe njerë, votoni Trump shqiptarët e mi ku do që jini. Ky ishte dhe argumenti i apjes për sot. Pra si që dëgjuat, miqtë e mi, ndodhi ajo që nuk pritej. Trump mori presidencën amerikane dhe kundër establishmentit i cili përfaqësoi në 2016 nga Hillary Clinton, e cila me gjithë bëmat e saj, që unë nuk mund t'i rendis të gjitha këtu, ishte pjesë e një deep state-i, e një shteti të kalbur, të korruptuar, një shteti diktatorial, shtet në hije të fshehur, që para teje kur kërkonte votën, i që si kur të donte, si kur do të silte lirin, si kur do të silte mirëqënjen, si kur do të silte gjithçka që ti kishe nevoj, premtimet falas, shëndetësi falas të Obamës, ishin të gjitha demagogji boshe, premtime tip lugë floriri. Dhe ata, sot, dhe 4 vjetë të shkuara, nuk bën gjë tjetër, veç se u munduan si e si ta ulin Amerikën në bëth, vetëm sepse sot, pas votimeve, pra sot dhe pas votimeve, gjithë Amerika
gjithë Amerika dhe gjithë bota mbar e di se që pret. Me gjithë se ata janë pronar të gjithë shkaje, sepse ata janë pronar të Facebookut, të Twitterit, të rrjeteve sociale, të bankave, të CIA, të FBI-t. Ata zotërojnë gjithçka. Kalbja shkoi deri në kock. Prandaj dhe Trumpi arriti që ta hedh poshtë me thjesht me premtimin për patriotizëm. Ta hedh poshtë këtë establishment të kalbur. Këta që nesër, në qoftë se Trump nuk do të ishte presidenti i Amerikës, këta nesër do të ishin skllavor pronarët tuaj. Dhe e gjithë bota mbar i ka syt nga zgjedhjet në Amerikë, të cilat janë të martën që vjen. Dhe ne, si Nova Media Network, do të jemi live për të shoqëruar këto zgjedhjet, edhe pse pritet që të ketë rrëmuja dhe mos njihet rezultati i zgjedhjeve nga OMS-it për herë të parë në gjithë historinë e Amerikës. Pra si që shini, ju e duhet ta dini, faktikisht shumë vet nga ju nuk e din ndoshta, sepse këto materiale, këto informacione, këto lajme, nuk keni ku t'i gjeni, sepse i fshehin, ja u premtoj unë që nuk do t'i gjeni, dot Google i heq, Facebooku i mbulon, ju i dini vet jo të fact checkers që dalin për të hedhur poshtë një të vërtetë që ti e sheh me video, me zë, me figurë, ai dele thot jo se ka dal një tjetër, është një morra atje që thot ka gabim. Mundohen, por populli është më i zgjuar se aq. Dhe unë kam besim tek populli amerikan, ashtu si që arriti të zgjedh Trump në 2016, ashtu do të tregoj vendin e dur edhe kalbësirave neomarksiste, liberale, të cilët kërkojnë për uljen e shoqërisë njerëzore, shfarosin e njeriut, kontrolin e njeriut, dhe uroj për më të mirën për botën, për ju, për fëmijët tuaj. Unë sot këto do t'i diskutoj me një mikun tim. Është një ftuar special dhe ju e dini, unë ftoj atë dhe dashës, patriot. Por sot i ftuarim ka edhe një cilësi. Është artist. Është artist dhe si që janë gjithë artistët, është njëri i ulirë. Është njëri i cili shpreh në art mendimin e tij, ose imagjinoni pak të gjithë këto që unë thash deri tashti në pikën e hapjes, dhe deri tashti ti shprehesh me laps, me penel. Dhe ky miku im është Avni Delvina, the one and the only. Regjia, të lutem të ftuarin Avni Delvina, kemi nderin t'ju përfaqësojmë sot këtu në Nova Media Network dhe të diskutojmë së bashku, sepse dim që pena juaj është ajo pena e holë që gjithçka unë thash e ka të hedhur në panel, në telajo, dhe neve do t'ja tregojmë dhe publikut, por në fillim dua që ju të prezantojni dhe vetë publiku pastaj ta kuptoj se kush është Avni Delvina dhe çfarë përfaqëson ai, si për lirinë e fjalës, si nga vepra artit, po edhe si shqiptar i mirë, siç i quaj unë, domethënë atë dashurinë, patriotizmin. Avni, fusha është e jotja. Publiku është me ju. Unë të falenderoj për shpesën dhe kënaqësia e këtij bashkëbisedimi. Sigurisht, mënyra më e mirë time do të jetë komunikimi nëpërmjet grafikave, nëpërmjet veprave të mia. Dhe sigurisht do të prisja më shumë një interpretime dhe do të pëlqente ajo nervi dhe mënyra jote e të shprehurit, për të cilën të gjithë ne, jo vetëm unë, kemi nevojë, sepse pikërisht është ajo media e shuar, e telekomanduar, e cila po na bën në lavazhin e trurit. Dhe neve këto impulse, këto ritme që unë po dëgjoj të ty, sinqerisht i lirë nuk i has edhe kudo që jam, edhe këtu në Itali edhe kudo që jam, këto ritme, për këto ritme ne kemi shumë nevojë. Kështu që
do të kisha shumë dëshirë që dhe komunikimi jot të ishte paralel me timin, në Qartë, mos edhe më qartë. tepër. Qartë, unë doja pikë pari, para se të kalojmë tek paraqitja me radhë e disa punimeve që ju i ekspozoni edhe në faqen tuaj në Facebook, në profilin tuaj personal, me të cilët publiku im sot, ata që na ndjekin sot do prezantohen dhe unë i këshilloj ose i sugjeroj që t'ju ndjekin sepse do shohin punime që dhe ata nuk do t'i gjejnë dot. Nuk do t'i gjejnë dot nga do të rrotullohen, sepse është shprehje e lirisë, shprehje e njerëzve të lirë. Dhe përpara se të kalojmë atje, Avni, doja dia pak nga të vjen adrenalina, domethënë, nga të vjen ajo dëshira e madhe për të shprehur këtë që unë shpreh këtu, ti ta shprehësh me penel. Si fillon punimi i një tabloje, i një pikture ose i një grafike nga ana jote, do me thënë, për të dalë deri këto ato mrekulli që ne pas pak do ja listojmë dhe do t'i komentojmë së bashku me publiku, do me thënë, që të shtyn ajo adrenalina, më tregove atë video që i hidheshe nga lartë, duhet adrenalin, do me thënë, të jesh njëri u lirë dhe artistët janë të lirë. Gjërat vinë kanë ardhur natyrshëm. Gjërat kanë ardhur natyrshëm. Kur filloi Facebooku, filluam të hyni, filluam kontaktet e para. Atëherë ishim shumë fëminor, të ndrojtur në komunikim. Domethënë ne vinim nga një mbyllje totale ku mbaj mend babain dhe nënën time i shkruani xhaxhait tim në Vlorë në një letër një herë në 3-4 muaj. Dhe ai e ruante letrën, do më thënë neve dhe letra nuk ishim shkruar, përveç se kur na kërkonin ato biografit në për shkollë ose në punë që mbushtin, do më thënë ne ishim të pamësuar në komunikim fare. Kështu që në fillim filloi të lindi ky lloj komunikimi në Facebook. Unë e pata, mbase duke pasur dhe artin, fillova të tentoja dhe t'isha kurajoz një çik më shumë se të tjerët, dhe fillova të prezantohesha gjithmonë me disa grafika, të cilat në fillim ishin të bëra me pen. Por sado që ti realizosh bukur me pen, është shumë e vështirë që të ti japësh atë impaktin e duhur me publikun. Kupton, do shumë është shumë e javashme kjo mënyrë komunikimi. Kështu që unë vetë vetë tiju fillova të pus pak teknologjinë, Photoshopin, pavarësisht se unë jam shumë i të pak të në ato që bëjnë, në atë sektor, se këto janë fusha, që janë të pafundme, në atë sektor unë jam, jeshtë zakonisht kam punuar fort, dhe tashmë ndihem i plot. Atere, fillova të pus Photoshopin dhe fillova të shikoj, këto ishin si manifeste filmi, filluan të krijoheshin piano piano si manifeste filmi dhe njerëzit e kishin impaktin direkt, do më thënë atë tërmetin, atë shqetsimin që unë kërkoja të jepja, kishte hikur ajo kohë ku ti të realizosh një pikturë, që ardhosh muaj të tëra dhe të nxjerrësh e tjera. Të paktën në këtë kohë kaq të shpejt, në këtë kohë të internetit, sot duhet ky lloj arti edhe të argëton, të jep dhe kënaqësi, të lë pa gjumë. Po më e bukur është nuk flë me kënaqësi dhe shkon gjithë trishtim të flësh gjumë. Kështu që vetvetiu fillova në këtë drejtim dhe e pashë që fillova të kisha sukses, kisha kënaqësitë e para dhe vazhdova pastaj derisa dhe fillova ta pasuroja, por mos harroj lirë. Domethënë puna ime ka qenë kolosale. Domethënë pasioni ka qenë i tillë sa që unë kam qenë me përjashtim të impenjimeve të tjera dhe shpesh në Shqipëri për disa punë të mia, unë kam qenë në thonjza, me një kënaqësi të madhe kam qenë një vetë burgosur, mund të quajmë. Do më thënë, unë ulesha me orën, do më thënë njeriu që u burgos vetë. Do më thënë, dhe ishte i Krimtaria i ka shumëtë. këto, krimtaria. E Krimtaria i ka këto. izoluar, vazhdoja, punoja. Dhe më thënë, është arritur, unë po të regojë modest, me 15 orë punë në ditë. Sepse nga njerë duken të thjesht a gjera, jo kompjuter, jo butoni, njerëzit mundohen, njerëz mase indiferent, jo profesionist, njerëz që s'kanë Po, dëshirë që ti japin atë.
Avni, unë do doja të ndaloja pak, edhe si një break, themi dhe ne do më thënë, si një stop i vogël, një pauzë e vogël, sepse të dëgjova që the kur Gjagjaj im nga Vlora merte, dhe mu më kujtua diçka, pikërisht ashti këtë qast. Ju jeni një familje me emër, një familje patriote, i gjithë fisi juaj Delvinën, por jo vetëm, ti edhe nga familja e mamas tënde jeni një familje patriotësh, të cilët e keni pasuar në kurriz, e keni vuajtur ose e keni mbajtur mbi kurriz dhunën, reprezalien, ndalimin e shprehjes të një sistemi të egër komunist. Dhe është dhe e çuditshme sepse të dal në pikën ku doja dilja, pastaj flasim dhe për artin. Mua sot më kujtoa një njerëz që ju e keni njeriu tuaj. Dhe për fat të keq ai u nda nga jeta. E kam fjalën, ti duhet ta dish, po dhe për publikun Mehdi Prodanin, të cilin ju e keni dhe vëllain e nënës. Pra, njeriu shumë i afërt i juaj, një artist ky, dhe kitarist. Është dhe kitar, i binte kitarës, donte të shprehë, kishte edhe ai pasionin për artin, por ai regjim ja mbyllte gojen, ai regjim, me sa di unë, me që kemi folur dhe bashk, ai ka kryer dhe një dënim në atë kohë, prej 7 vjetësh nga diktatura e egër komuniste, dhe ai prap kishte shpirtin e artit, kishte shpirtin e muzikës. Prap gishtat e tij tundin telat e kitarës dhe ishte kënaqësi për gjithë njerëzin, diçka pra që ai regjim e ndalonte. Unë dua për respekt të tij, për respekt të mediut i cili kishte reputacionin e tij më të madh. Unë flas edhe para viteve 90, domethënë ku nuk lejoi mediu një, Mehdi Prodani një nga gjithë Tiranci, domethënë e kohës, por dhe nga Shqipëria, dhe ishte pjesë pra për publikun e kam këtë e familjes tuaj. Avni, unë do doja që ti thoje dy fjalë për dajën tënd, i cili i takonte edhe Shqipërisë me historitë e ti, me pasionin e ti për artin. Prandaj e përmenda se më kujtuar që the për Xhaxhain. Atëherë Avni, ç'mund të më thuash për humbjen e Mediut, Mehdi Prodanit? Pavarësisht nga mosha e madhe, ishte një humbje e madhe. Mbi të gjitha ai ka qenë një njeri mrekullueshëm. Një njeri mrekullueshëm ku të gjithë njerëzit, pa përjashtim, me plus dhe me minus, të gjithë e kanë dashur. Do më thënë, i vetmi që nuk mund të rrej, nuk mund me të, nuk mund të konfliktoheshe, nuk mund të kishe problematika, ishte Mehdi Prodani. Përveç se ka qenë babai i kitarës shqiptare, së bashku me një grup, me Alfons Valliqin e tjerë, shumë zënës të tjipë, ka qenë dhe një intelektual me shumë interesa. Ka qenë njëri apasionuar shumë mas gjuve të uaja, dhe në veçanti të anglishtes, dhe gjërat dhe a i mere i shumë seriosisht mbaj mëndë. Dhe më thënë, ishte një njëri që rinjë të në thellësi gjërave, i studionte me bazë, do më një njeri kompleks, plus ishte aq i mirë sa mund të krahasosh, do më thënë, po egzageroj, të shimë kujtojnë disa ëngjëj të Rafaelës, do më thënë, e tillë ishte ftyra e ti, mirësia e ti. Dhe mbi këta njerëz, diktatura komuniste, do më thënë, ishte pamëshirshme, nuk pranonte as mirësin, nuk pranonte as të keqen, nuk pranonte as të mesmen. Kanë një shprej italianët, o kanibale, lasciami soffrire, o kanibale, lasciami respirare, o kanibale, lasciami morire. Më lërë, do më thënë, nuk le asë me Qartë, vdekë, qartë, asë e me marë kupton kryu. publiku, po. Do më thënë, e tilë ishte ashpërsia, do më thënë, që të veprojë e mbi me di prodanin, që ishte me gjithë njëri purë, njëri mërkullushëm. Me gjithë ata ishte njëri në atë një loj mirësie, sa që nga njerën e ngatroj me brishtësin, ka të reguar që ka qenë njeri me karakter fort edhe burëror. Sigurisht, vinte nga një familje koloniare me tradita, njerës të cilët e kanë bajtur gjithmonë pushkën pranë,
Dhe me gjithë se ishte njeri u i muzikës, a i dhe më thënë jetën e vetë pati edhe forcën dhe bullërin në momentet e vështira tjetës. Kështu Po, që dhe unë... është simbol i muzikës shqiptare, është njeri, dhe më thënë, që meriton vendin e tij në atë enciklopedinë e muzikës shqiptare. Pa, unë do doja, pra Avni, me këtë rast, do doja të shpreja ngushëllimet e mia, si personale, po dhe nga ana e network-ut, familjarve dhe juve, për humbjen e kësaj figure, sepse për mua, Mehdi Prodani është një figurë i cili mbart dhe histori, pjesë nga historia e këtij vendi, si mbi artin, si mbi politikën, si mbi vuajtjet, pra është pjesë, themun, e historisë së këtij vendi. Dhe mos dhe për publikun dhe Është është dhe Agimi, pra. Mund të shtoj po. diçka? Agimi është Ilir, do të tregoj elementët e vuajtjes, si është njeriu sa kompleks. Më kujtohet, ishte një grup në kombinat që shkonin të mësonin kitarën. Edhe llogarit, domethënë, gjithë ai kitaristi i madh nuk kishte një kitarë për sëmbarje. Ora, e kupton çfarë sofrence mund të jetë për një njeri i cili me Çatmer. mjeshtrinë e tij dhe e mbaj mend si dashti i thosha, o daj, të lutem, bjeri kësaj pjese kur ishim një herë vetëm, po ama më dua ti bie, më thoshte. Dua ti bie, po kjo është teneqe, si mund të bie një teneqeje? Ai kupton Po, si domethënë mu të dhe kthesh tingullin muzik, e kitarës, po. ai lloj regjimi dhe tingullin e kitarës e shpërfytyronte. E vërtet, e vërtet, e vërtet, unë i bje vetë veglës e kitarës, do me thënë dhe, si që të them, dhe i kam kaluar këto, Avni, i kam kaluar kur kërkoja një kitarë një miku im, Edgar Mustafaraj, nga Durrësi, ma jepte njërë në javë, atere, dhe unë autodidakt, më përpikesha notë më notë, nuk dija as nota, do më thjesht me një intuit, se më pëlqente arti, më pëlqente muzika, dhe i kam kaluar, këto kam kaluar dhe policin e kohës, që thoshtë të thy kitarën kokës, se ne dilim nga Volga, atere, dhe me atë frikën, nuk lejoj, domethënë ne i dim sepse jemi të kohës, po mua më vjen keq për brezat e rinj të cilët nuk e din nga kanë kaluar brezat e mëparshëm, baballarët e tyre nga kanë kaluar, nuk e kuptojnë ç'ishte ai regjim, nuk e kuptojnë dot dhe prandaj unë ndjej për detyrë qytetare të informoj publikun që më ndjek, po dhe më tutje, kudo që të shkojë fjala ime të përçoj të vërtetat e atij regjimi kanibal. Unë do të them me vërtet kanibal, sepse vriste njeriu e vet. Vriste i dim gjithë tashmë nga historia, ata kanë ngrënë njëri tjetrin, kanë ngrënë njëri tjetrin. Nuk e kanë kafshuar kështu me dhëmb, por e kanë ngrënë. Kanë arritur derisa të heqin edhe palcën kurrizore, shtyllën. E kemi të gjithë të qartë. Ti e di shumë mirë, por edhe publiku, ato shfaqet që më vret partia ime më dënon, partia ime më aq shtyllën kurrizore, partia ime më ul brekët, partia këto na sollën sot në këtë ditë që kemi 30 vjet që vazhdojmë akoma partia ime, partia ime, partia ime. Njeriu duhet të ketë një pasion, duhet të ketë një edhe për vetveten, për vetë partisë. Bota jote, jeta jote fillon nga vetvetja, fillon nga ty, miku im shqiptar. Fillon nga ty, pastaj është partia kur ti je mirë, pastaj është mirë dhe grupimi ku ti bën pjesë, pastaj është mirë dhe kombi ku ti bën pjesë, edhe qytetaria ku ti bën pjesë, por në qoftë se ti nuk je mirë, pastaj kalojmë në diktatë, në dhunë, gjë për cilën unë fola dhe ku është e frikshme po përpiqen ta çojnë këtë botë. Atëre, le të kalojmë pak, sepse ti e ke shprehur këto që unë sa po them, dhe them gjithmonë, se unë i them gjithmonë këto, dy herë në javë që kam show, unë po me këtë punë merrem. Unë dua që njerëzit të kuptojnë, të ndajnë të vërtetën, të ndajnë sharpin nga sheqeri. Unë e shpreh me fjalë, me anë vizive, por dhe ti, Avni, ke, siç e thash, mënyrën tënde të shprehurit me artin tënd. Dhe në qoftë se regjia e ka
E ka gati listën, nuk kam pregatitur. Ja sa e mrekullueshme. Do ti komentojmë pak së bashku. Avni, unë do flas për para, pastaj ti do më thush për ça kuptimi ka. Ky këtu që thoni është marrë nga Fantoci. Nga Fantoci, një është e mrekullueshme, do që thot, hapni rrugën se po më thërrasin në Washington, në kupton, dhe japin informacion. Ky është Fantoci, quhet Fantoci, si e ka ky më? Ja, Avokati. shiko si është problemi. Gjithmonë ajo, në fakt, avokatin unë e shoh si një personazh filmi, edhe më inspiron. Ka atë komportamentin e tij, ka atë sigurinë, ka atë shohun e tij. Dhe gjithmonë ajo do më thënë që ju paraprin gjërave sikur i parashikon, sikur i di, ka një siguri do më thënë tepër të madhe në ato që thotë, dhe nuk e di se kishte qenë në këtë periudhë, nuk e majmene, dhe do t'i mua kur më vin nuk i mbaj dot gjërat, do të na vëjo. Dhe kur merri domethënë si fizionomi, si moment, si kështu, më kujtuva domethënë ky filmi i Fantocit edhe bëra këtë grafik. Shumë e bukur kjo, shumë komike dhe shumë e realizuar, domethënë, ke parasysh ai që kërkon hapjen e rrugës, ha, avokat ngjela, fantoc ngjela, pra në këtë rast, se edhe duhet qeshin ti, edhe duhet i tallin ca fenomene, ca që hiqen sikur pak ta Shqipëria, domethënë, po mos ekzistonin këta. Do mungonte informacioni sakt, do mungonte ardhmja, do mungonte çdo gjë, domethënë, njerëzit që kanë nevojë për të qenë ata që nuk janë. Dhe shisa e bukur kjo tjetra, domethënë, kemi gazetarin me Biden, i cili akuzohet në gjithë Amerikën dhe dihet botërisht që vetëm prek vajzat e vogla i fërkon flokët, domethënë një si themon ty, nuk e di, unë nuk i them dot pedofil, megjithse ka dalë dhe pedofili në laptopin që ju sekuestrua djalit të tij Hunter Biden, publiku ndoshta, nuk i di, dhe që është dhe akoma në këtë moment që flasim është në hetime nga FBI për këtë laptop që ka një vit, që janë informacion në dorën e FBI-t, dhe gazetari puthet në buzë. Kjo është marrë, me sa di unë, nga putja që ka bërë me mbesën e tij. Jo, mirë, pavarësisht një interpretimi fotos, më tepër ishte ideja që lindi kjo ishte një lloj perspektive që po mbronte gazetari, një lloj perspektive që ose dëshira Dëgjoj, e fal, tij. një minutë, ka regjia, të lutem, është dikush që han patatine, a qa bëhet një zhurmë, që dëgjoj tek veshët, qofse është dikush që han patatine ose han kokoshka, mbaj qëtësi. Po, vazhdo, avni. Kishte intervistuar dhe një president tjetër amerikan dhe ideja ishte domethënë në një intervistë që ai intervistuesi domethënë i thoshte që masë do të vi dita që ti intervistosh dhe ky intervista tjetër domethënë predispozicioni se e shikoja pak soferent gazetarin domethënë e shprehte simpatinë për Bidenin e shprehte në një masë të madhe pavarësisht të kamufluar pak, nuk donte as ta kamuflonte. Kështu që thash, kjo dashuri e madhe dhe kjo perspektivë për të përsëritur përsëri një intervistë me një president amerikan, edhe për të egzageruar sepse në fakt këto janë grafika që bëhen shpesh për të provokuar, janë bërë për Angela Merkel, janë bërë për Berlusconi, për Papën, për Obamën. I thash, kjo dashuri ekziston, kupton, pse duhet presim ne sa të betohet Bideni në 20 janar, vonesat e mundodhi masi viti, unë po i puq që të shtirë. Kjo ishte Po, pak a që shumë më, i dukte. po, dhe ku krijua kjo? Mergjia tjetra? O, një mrekulli, e kush nuk e njef? Eh? Kush nuk e njef liderin e fitores Libra? Eh? Ishte Ky, shpresa, kjo ishte shpresa, ishte një shpresa. shpresa. Kur e shikonin në parlament, po ju besonin më syve, kupton? E di, na Tham qa ka minimizonte. ndodh? Dhe thosin, Po, jo, po. se ne jemi kaq të dobët, se jemi kaq të fikur, mund të thuash. Domethënë përpara një njeriu, një tribuni të tillë, domethënë ore, a jemi me fatme apo po na bëjnë sy? Pastaj na gjërat shpërbëhen, jo të gjithë, por të disa, kështu që e humbi atë shpresën që ne gjithë kishim te ky, pavarësisht nga prejardhja i majtë ose i djathtë, më kupton? Po ky po Po, dinte si një independenti, po bëhej një shembull
për shqiptarët, se si do më thënë duhet të akuzojnë korupcionin, duhet të akuzojnë atë politikë destruktive që do më thënë ka qenë në Shqipëri gjithë të vite. Dhe heroi munguar, kupton, të dhëmbë shpirti kur këta njerëz do më thënë, sepse ju ndihesh i mashtruar, për thua man më blof këtu, blof aty, kupton, a bëtë qa bëhet këshu. Unë doja që ky të rezistonte, edhe librat kishte ecur përpara. Letë kishtë edhe përkindje të madhe sot. Por do më thënë ajo kaos, e cila pastaj filloi konflikti me atë Shkodranën, se nuk po, me shkencëtaren, po. Po, që ishte kur shumë zonja, shumë zonje mirë ajo. Ishte mua bëri. Se Blushi fare mirë sot duhet të ishte aty siç ishte në atë foltorën e parlamentit. Por nuk e patëm atë fat. Nuk e patëm atë fat dhe unë ndoshta them sot që më mirë që ndoshta nuk e patëm atë fat të mashtrimit, sepse si rezultuan gjërat sot, Ben Blushi është i kalbur nga koka në këmbë, edhe unë i besoj ato që ti sapo i rendite dhe unë thoja ky jep shpresë, e dëgjoja me dëshirë, me qejf, thash ky jep shpresë njerëzve, flet për gjërat publike. Ky flet ndryshe nga për gjërat publike. Dhe më duk si kur i hante barku për publikun, faktikisht jo. E shikojmë dhe nga imazhi që ka dhe buzët pisë bashku dhe me këtë gjirokastritin që bën ato kurbat, ato e kurvaturave, merë mistrin, një dit pastaj merë lopatën, pastaj merë lapsin, pastaj vend gjyslyket, pastaj thot shifra me përqindje, ka marru për anglisht ky Beni Gjirokastrës. Dhe më dhe sa e bukur kjo, ma shpjego pak të ashti, ma shpjego me kjo s'ka lek në gjep, me vesh me... Nuk i mëndë, se janë shumë ta, kjo është, do më thënë, shpresa, do më thënë, sepse rilindja pretendon të kjo të da zhjithë problemin e tërmetit e tjera e tjera, edhe zjodhi zotrin në fjala, edhe në fund fare, do më thënë, ne kemi shumë eksperiencë, sepse në Itali ka ndodhur... shpesh herë kanë rënë tërmete dhe ne dim dramën që krijohet më pas. Kur flasim për një shtet që nuk krahasohet me ne të fuqishëm si Italia. Kështu që të gjitha ato fjalë që i premtonin atyre njerëzve të shkretë të strapacuar që i shikojë në përshira, në përqoshe që të dinin se njeriu është i tillë, domethënë. Mbaj pak regjia këtu, si sa e bukur është edhe nga ana ata që e kuptojnë veprën. Sa do me thënë se është avnit ose ta interpretoj pak unë qëfar më kap syrin, qëfar më kap syri, atë djelin ma vi, këta edhe djelin, do ta këthejnë ma vi, përveç se këmishës kollare, gjepave. E kanë atë forës, po e kanë dhe atë bindje, dhe mund ta këthejnë, mos të duke që dhja. Do ishte të merë, me kupton që do të thotë edhe djelin dhe të banë ta këthejnë ma vi. Do të thënë është në dhunë edhe dhunë vizive, edhe dhunë vizive do me thënë, ky që ky ta transmiton me anë të bëmave, që ky këti ti thënë dhe tigri financave që gërvisht çfarë kap, duket sikur dhe atë palat që e ka hedhur tërmeti, duket sikur e ka kap ky tigri dhe e ka hedhur sepse e shesi një mundësi për të bërë fitime, për të bërë lek, për të marë buxhete nga taksat e njerëzve. Sa në tere, do me thënë, me thënë të drejtën, do më thënë ajo reagimi nervi shpirtëror, bindja e tjera thënë, ne lekët e tërmetit do t'i nxjerrim me thonjë thënë. Edhe kjo është një gest që mua më pëlqen shumë si artist. Ideja ti shkon dhe i nxjerr lekët me thonjë. Se si i nxjerr nuk e di un, por mua më pëlqeu, kupton? Pavarësisht se mund të jetë gënjeshtër, po ideja që un do t'i nxjerr me thonjë, nxjiri. Nxirri po i nxorre. Nxirri pa ide, e di për çaj përdor thonjt, e di për çaj përdor thonjt, do t'i nxjerr lekët ty nga xhepi me thonj. Ty do t'i nxjerr lekët me thonj nga xhepi. Ty do t'i vjedh lekët me thonj. E di kush janë thonjt, ta shpjegoj pak avni. E di ti që këta mbas tërmetit, se Durrës ishte qyteti që pati më dëme, do më thënë se tërmeti ranë Durrës, pavarësisht se këta u munduan që ta përhapnin që tërmeti Tiranës, po Durrës i kishte shumë dëme, dhe si që shëmbën dhe disa palate dhe shpi private, ku diun pra apartamente njërës e shumbën të ardhurat e ditë, edhe shkollat patën të mtime, dhe ata i hodhën shkollat, ti e di shumirë dhe në Tirana, i hodhi Sami Frashrin, e hodhi për tokë. Pse
idhen shkolla totalisht komplete duke pas vetëm një gërvishtje, një suvar, ndërkohë që nuk mund të ishte, sepse në shkolla marrja e lekëve firmos ai drejtori i bashkisë. Ai jep firmën, bën 20 lekë, ai e firmos 40, 60, sa ti doj kryetarit. Aty vjedhet, aty yn tigri pastaj me thojnë. Dhe ky është kuptimi, ndërsa të tjerëve qytetarëve i tha sa do ti 5 milion, 2 milion merri lekët, i kishin punën tate dhe nga ana tjetër, si themin e ujku, ujku çakalli, namin këtej. Ky ben tigri, ky tigri financave. Ky me thonjë vetëm me vjedh lekët e xhepave të qytetarëve. Atëherë dalim ke kjo tjetër, sa e bukur kjo. Kjo ka të bëjë me Antifa dhe me BLM, domethënë Black Lives Matter. Si sa e bukur pra zjarr. Zjarr që përfaqëson ai zjarr. I vunë flakën Amerikës, domethënë kanë të njëjtin sistem kudo në botë, domethënë në momentet që janë në vështirësi, me njëherë reagojnë dhe përdorin dhunën, do më thëmë, si që ka thëmë dhe Lenini, e shpreja e famshme që ka thëmë, terrori mjetë përfitore, kjo është ideja, do më thëmë, që mjapin, sepse nuk po themë, ka protesta e tjera e tjera, për do më thëmë, këtos ishin protesta, këto kishin një agresivitet të organizuar, këta punonin si orkestër, si kur kishin një orkestër perfekte, të kujtojnë, po ta kthesh muzikë, koncertin e Vienës, të kujtojnë Strausin në mënyrën se si veprojnë, Të mënyra dirigjuar me saktësi, të programuar publiku, nuk e di nëse është në DNA, po në darkë e shkonin dhe gjenin, shkarkonin kamiona me paleta, me tulla, me gura. Shkarkoheshin nëpër trotuare që të ishin gati për nesër. Ishte çdo gjë e organizuar dhe kur i pyesin këta ku në kënë ndihmuar, u dhe poshtë, ose jep një deklarat që thuaj, nuk jam me ta, të gjithë demokratët e Amerikës thonë, nuk prononcoheshin, që të thotë ishin dakord me ta, ishin dakord, janë krak tapra, janë këta që i ushqenin me politikë, këta që i ushqenin me para, ose ai që ushqen këta me para, ushqen edhe ata, dhe unë refuzoj të jetoj në një botë të tillë, refuzoj një botë, pra, pa. Dhe ja ku kemi këtu Joe Biden me Hunter Biden në Sibiri, që këta për para kanë shitur Amerikën, interesat e Amerikës. Për mendimin tim, unë si shtetas amerikan, këta janë dy tradhtar, janë rrezik kombëtar për sigurinë e Amerikës. Duke filluar nga Ukraina, nga Rusia, nga Kina, ka Kina kanë marrë 3 miliard dollar. Dhe ky është bonus që do të themi për të shitur Amerikën, për të shitur akses në qeverinë e Obamës ka marrë. Hunter Biden merrte 80.000 dollar në muaj pa shkuar në punë në Ukrainë, u fot antar bordi tek Burisma, një kompani e korruptuar e cila u bë dhe shkaku i të gjithë asaj të impeachment të Donald Trumpit, dhe ku oq me telefon, miqtemi, me telefon e ka heq atë jurin, jo jurin, fakt se kishte ajo ambasadorja e Ukrainës, me telefon e oqi Trumpi. Nga nesër i tha, shërbimi juaj nuk është më i nevojshëm, biletën e ke avioni, ktheu në Washington nesër. Dhe sepse nuk lejonte që denoncuesit, prokurorët denoncues në Ukrainë të raportonin në Departamentin e Shtetit dhe kjo nuk i jepte viza. I blokon dhe vizat, nuk i lejonte. Domethënë, kishte arritur dhe akoma janë këto në pretime, por këto lekë që u kap dhe laptopi i Hunter Biden, me lekët pra ja, që këtit i del tym koka, shumë e bukur kjo, shumë krimi bukur kjo, i del tym nga koka, këti plaku që unë e thasht të pjerdhur, domethënë, dhe unë refuzoj ta kem këto për president nesër. Por më pëlqejnë një pjesë të cilët për mendimin tim njeriu, po i quajmë trumpizëm, njeriu lind anti-trumpist, po e quajmë më largë në kohë, por në fakt për të thonë disa, për interesat e ne shqiptarve, do më thënë është më mirë Bideni se do Kosovën. Do më thënë... Nuk është e vërtet, absolutisht.
këtu do përdor një shprehje simpatike që domethënë ja vlen që e përdor avokat Gjela. Domethënë po na fyjnë inteligjencën. Domethënë jo deri këtu domethënë. Trump, ky Bideni dashka Kosovën. Tjetri është konkret, tjetri do të arritë qëllime, tjetri do të zhvillojë Ballkanin. Unë nuk kesh mua bëti se jam shumë i informuar në këto drejtime. Dhe të kesh shansin, të kesh një fat të tillë, ta çoj Zoti në një farë mënyrë, ta çoj fati, ta çoj historia, mendoje si të duash, në këto momente kaq kritike, kur që mbas murit Berlinit, po krijoheshin gjithë këto skemat të tyre, futu shumë kapilar, gjithë andena, se cilët si merimang po rrethonin botën, dhe të vijë një moment të dalë një personazh i tillë, i cili sakrifikoi jetën e vet dhe futet në një betejë të tillë për të luftuar të keqen, dhe ti thuash ne jemi me Bidenin, se Bideni na dashka Kosovën, domethënë nuk e di s'po futem për të bërë analiza se nuk jam i Zoti shumë më tepër, kupton? Po domethënë plus pastaj revoltohem edhe nuk e kontrolloj më dot dhe du gjithmonë të kem limitet e mia aq më tepër që jemi në transmision. Do më thënë... Tjetra regjia, po? Hëtla. Jo, tjetra, them regjis që të... Ja, dhe një krye vepër, do më thënë, ky është një debat televiziv a la shqiptar. Ma shpjego pak të. Jo, nuk e shiko, duhet dish ditë shka, do më thënë, që kam bëra i shumë, sa që e kam vështirë në kote të tikthejmë historisë. Tu është një betejë, nuk e di, pat që një konflikt midis sondazhistit dhe opinionistit, kupton? Ky është më abeti. Edhe unë interpretoj debat televiziv këtë, debat televiziv. Zalosnja është një lloj është një lloj John Podestaje në Shqipëri, më kupton? Dhe John Podestaje çfarë parashikoni rrezohet, kupton? Kjo është ideja. Edhe unë i ka bërë duke të konfliktuar të dy. Ti e di shumë mirë se që përfaqëson ky gazetar i famshëm i Zërit Popullit, do me thënë, se kujt i shërben, se sa lumë, sa lutës është, dhe unë nuk çuditem si e marrin akoma në përpanele, të marrësh në përpanele këtë është, isoj si kur të marrësh në Xhimie Hoxhën në përpanele, e ke parasysh, dhe jemi 30 vjetë mbas rënjës së komunizmit, ose si që quajmë ne periudha tranzicioni, demokracisë, 30 vjetë avni, mendo pak vla, dhe akoma gazetarin e Zërit Popullit eftojnë në përpanele. Eftojnë në përpanele. Është isoj si të ftoje Kadrias Biu, na ku e di unë kushdoj që i kam bajt ato fekalet atyre. Dhe më të iftosh akoma sot dhe t'i japësh një hemër, t'i marrësh mendim, t'i dëgjosh dhe pordhën dhe opinionin dhe është skandaloze. No. Aty janë niprit e tyre, dhe po s'ke në njërin paneli, i ke në pozit, i ke në pushtet, i ke në gjitha, dhe më thënë, shikosish mua beti, qofte ke daja nuk, do marrësh atë që meriton. Dhe më thënë, dhe ne si popull, në qofte se pretendojmë të marrim diçka, të ndryshojmë, të arrim një fitore, për aq sa ti e pjeta, ne duhet përpiqemi dhe ne duhet luftojmë. Nuk ka qoftë këdaja. Nuk e harroj. Ja qoftë këdaja, byrek e timoni, byrek e tepsia. Ha, e bukur kjo. Drejt Europës me tavën e byrekut, me timonin. E ma shumë e bukur kjo. Të lutem avni, ma komento pak do e kupton drejt është Evropa, më është Evropa. Po ja drejt Evropës. Shikoj si shumë abili. Problemi është që Europa vetë është në ka vite që është në, domethënë është në shpërbërje për mendimin tim. Nuk është më ajo Europa e Degasperit, e personaliteteve të tjera, atyre që e themeluan. Ne shikojmë që është një Europa e Mogherinit, Europa e këtyre që shkojnë e dinë, Europa si e kishte e Vlautinit. Bajmonti kam bërë dhe një grafik atë në ekspozitë. E kemi dhe ato monstrat e Evropës. I kemi dërguar dhe ne monstra atje. Nëse kjo është Europa, dhe më thënë, si thaj, përshkojmë, jo me vusë sy, po në kuptim, kjo është Europa, kjo është aleatja e madhe e shteteve të bashkuarët Amerikës,
Këta janë ata, nuk më bind kjo Ti, lloj ujeta. jo, Unë jo, kam vazhdo, vazhdo. ata si natyrë shumë i lidhur, simpatizanti madh i Italisë, etj., anglisë, francezë, i vogël me mënyrën tonë, me këngët, me muzikën, etj. Por nuk gjej atë që duhet në bashkimin evropian. Me atë tjetrin pasi se po bëjmë një çik muhabet se ti më thej jemi komod, kupton? Po, jemi shumë komodi. Me Prit atë të tjetrin që u regjia. bote zhurzull, me atë tjetrin që u bote zhurzull që i mereshin këmbët e slonte njeri E mbanin papudhur. nga krahët atë, e mbanin nga krahët dy vetë në takim. E i kam bërë një 4-5 grafika, e kam bërë edhe si general roman në një skulptur, e kam bërë edhe në Alegria, do më thënë ishin grumbulluar gjithë të liderët europian dhe e që hapi një shishe shampanje, tjere, tjere. Nuk janë këta, Europa është diçka serioze, Europa është diçka që duhet bërtuar me shumë mund dhe djerës, dhe jemi shumë largë, pavarësisht nga ndasit e tjere, tjere. Po jo kjo lojë Europe. E Jënë di vete çam kjo vjen keq kjo... mu për Europën, e di çam vjen keq për E Europën ka avni. gjithë farazhe të tjere të kam thënë, po. Po, e di për çam vjen mu keq për Europën. Unë nuk do të imagjinoja dot kur Europën kaq buk shkal, sepse ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që irrnin lek pa e sap, sidomos për qëllime ku firin komunist për luftën e ftohtë dhe kapitalist, pra lindjes dhe perëndimit, është hedhur lek në Itali, në Gjermani, sa nuk e ke në Greqi, sa nuk e ke identi, kishte një zyra postafat që merre vetëm me luftën e ftohtë. Kanë dhënë jetën amerikanët për Kanë lirinë dhënë e jetën në Kosovës. Normandi, po, etj, etj. Dhe Europa, tash ti, e dikush është ai që e kapnin nga krahët, ai që e kapin nga krajt, ai kryetari, presidenti, ka katër presidentë, asnjë se di më ti pyesësh njerëzit në rrugë, sa presi, kush është presidenti i Europës? A është shtetë Europës, si që janë shtetë e bashkura, është dhe bashkimi Europës. Asnjë nuk e di kush është presidenti i Europës. Janë katër, njëri prej tyre, presidenti Këshillit Evropian, ishte ai Pjaneci, dhe më dhe që nuk është i zgjedhur një nga arsyet pse Brexit ndodhi, pse Anglia u shkëput, sepse Anglia, anglosaksonët kanë shpërndar kulturë në gjithë botën, ki parasysh dhe është fakt, ky fakt, ku do ku ka shkelur këmba anglezit, në botë, ka quar zhvillim, vetëm zhvillim, duke marrë nga India, nga Afrika, nga Hong Kongu, nga ku do, nga Amerika, nga Kanadaja, nga Australia, ku do ku ka shkelur këmba e anglezve, edhe si pushtuest, po them, ka sjell vetëm zhvillim. Vetëm zhvillim dhe Anglia e pa që unë në refuzoj të më bëj ligje dikush që unë nuk e kam zgjedhur, nuk e kam votuar. Dhe këta janë njerëz të pavotuar, këta janë njerëz të emëruar nga bankat. Edhe kjo që është sot von der Leyen, çfarë është kjo? Edhe kjo. Dhe ja ku jemi sot dalim te kjo imazhi tjetër, ke shplarja, ke lavazhi i trurit, ke lavazhi i intelektualve, ke, domethënë, lavatriçja e universiteti i Tiranës, shumë e goditur, universitet, nuk është universitet, ai që ti të mësosh të vërtetë, është universitet, është dëgjo e mbuluar me një hemër ideologjik, majtist, liberal, neo-marxisti, themi, dhe ja ku janë pjatat e palara, futen diku aty, mbyll derën dhe duket çdo gjë në rregull e sistemuar. Po ke frikë të hapësh, është koha e kristalizimeve në Shqipëri, që të kalojmë pak dhe tek ne, se këto janë dhe problemet tona, kristalizimit të trurit të rinjve, të cilat këta me një flet diplome vllai dashur, këta nuk din se ku janë, llogarit gjej një vend pune ose të japin mend ose të krijojnë ose nuk din se ku janë, sepse kshu i la ky sistemi i universiteteve të Enverit, pra Enveriteti i Tiranës. Ke diçka për këtë lavatriçe e mendjes? E shpjegove shumë mirë, desha thjesht të kujtoj një mikun tim, është ai përfitoi shpesh në titujt që vë nga një miku i imi, të cilit i vinë natyrshëm këto lagapet, si mund të quajmë, dhe këtë universiteti është Arjan Bejko, është një i jep mësim Gjermani, ka ikur me ambasadat, një Pa. djalë jashtëzakonisht i kulturuar, një letrar i mirë, dhe ai gjen këto emra, kështu që universiteti është një gjetje shumë e bukur.
Po, shumë e bukur, po. Tjetër regjia, tjetërën, se kemi shumë, kemi një gjokë. O, ja, dhe ky është këshilli, ju prezantoj me këshilli bashkiak i Tiranës. Pra, këta janë gjithë përfaqësuesit e Tiranësve. Ja, ta merr mendja ty tashti, gjithë ato përfaqësojnë dhe ngrejnë votën, po jo nga sipër, por nga poshtë, me grop. Dhe ky i drejton, këshilli Hale, Këshilli Haleja e Tiranës. Mblidhen aty ca gropa halesh, e vën dhe ç'bëjnë? Kënjejnë, mashtrojnë, ndërtojnë, vjedhin, coptojnë, nuk pyesin njëri fare, do të thonë kanë pushtet të plot fuqishëm. Është turp i madh për Tiranën, sepse kjo tregon të vërtetat siç janë faktikisht. Siç janë, është ky këshill bashkiak që nuk pirdhet fare. Nuk ka të drejtë as firme dhe mbeshëmbjen e teatrit. Kjo është ky këshill bashkiak që për 2 orë firmosi, për 5 minuta e çfirmosi, pastaj e çoi për 4 minuta dhe brenda 2 orëve u bën gjithë procedurat që ti vetëm të dalësh të pastrosh, o shqiptari mirë, vetëm të dalësh të pastrosh shkallët e tua, do 2 muaj të marrësh leje për të pastruar shkallën e hyrjes. E kupton? Këta, ky këshill Hale, ky këshill Qenef, ky Delta shti dhe për 2 minuta, për 2 orë të prishit teatrin, merrte vendim, duke i thënë dhe Europa që dëgjoj se kjo është veprardhje, paguim ne, nuk e lekti. Ish ky po ky këshill që tha teatri po ra tërmet, o çkretët ata që janë brenda teatrit, se po ra tërmet u shën teatri dhe do i zëj brenda është rrezik për njerëzit, për qytetarin ton të dashur, për fshatarin, për e kupton me ato demagogjitë e tyre, me ato artimet e bukura dhe ra tërmeti sikur dinte Zoti ra tërmeti, ran pallatet me lehen e këtyre dhe nuk ra ajo ndërtesë historike, historike përveç se kulturore dhe historike. Nuk ra ajo pjesë, nuk ju prek as edhe një gjë. Dhe këta e panë që s'kishin nga tiknin më. Dhe u mblodhën bashk halet, këto halet janë mbledh aty, kja i imazhi, kja i krijimtari dhe vun firmën që këto hale që kanë as pak vlerë, pra kanë negative, të prishin një vlerë që ishte vepër vepër historike, kulturore, si themon ty, ishte gjithçka për Tiranë, sepse ishte fillimi i krijimit të atij qyteti në atë qendër. Është njësoj si të prishësh, nuk e di, të prishësh kryeministrin ose ato ndërtimet, ja, ky këtu, kurse aty piramidën, këta bitë e nverit e mbajnë gjallë, e mbajnë gjallë. Ky plera, se shkon plerë, verën, janë gjitha plera këto, si mundet ky moravni tjetë qytetari pare, di që do të thot qytetari pare Tiranës, a e dini o Tiranës, a e dini u që do të thot tjesh qytetar, ose kërë bashkjaki e qytetari i par i një qyteti, si mundet, një njëri që as fiq nuk ja blen dhe kush, të bëhet qytetar i par, dhe qa prisni ju, përveç se ngushtim rrugës, rritje trafiku, qa prisni ju, fillon bëhet gropa 2 muaj para zgjedhjeve, sa ko kanë këta në pushtet, që kujtojnë sot të bëjnë gropa, të blokojnë trafiku, sa ko kanë, sa ko do durosh ti o Tiranë që të zgjedhësh prap këtë, sa ko, kanë kaluar 30 vjet me këto surretër, me se shumë bukur avniu e ka përshkruar këtu, do me thënë, ky është ija e nver, ija e asajt që unë flasë gjdo herë, ija e kësaj dhunës, po e lyer me disa bojra, me ca gjaketa, e qeshur me bus, qeshje me guim plena, me, që, si kur i vjen kesh për ty, për qafojnë këngtarët, bëjnë fotografi, ajo që the ti që të ofendojnë intelektin, unë them ja fut shpull intelektit tat kjo, do me thënë, ja fut shpull, edhe, ja ku e kjo, ja, ky është i smuri, me, edhe shëron aji me piper, me bërzulyk aty, tak, i qona aty qaj dhe, të ta shërojmë, thot qytetarin e partë të Tiranës, dhe lajmi do shkoj deri në New York Times, ma përshkruj pak, do me thënë, me atë fantazin, shisa do me thënë se ky, shisa do me thënë se, jo, ishte i momenti dramatik kur u mor vesh që është me koronavirus. Kjo ishte pak a shumë ideja dhe sigurisht ti për është një personazh i rëndësishëm, është një lloj shpërfaqësuesi, si thua zëdhënës i mjekësisë në këto momente me problemet e pandemisë, edhe
Po, dhe Po, po jo ka ky të e diti që plasje, ky, po ata. dëgjoj, Pipero qoftë kushdo Pipero, por ky personazh, ky qytetar i parë i Tiranës aty që është fut, domethënë ka dhe shenja gjaku, shumë e bukur, më pëlqen kjo. Shikojmë ato shenjat e gjakut ke çerçafit, çfarë janë ato apo verë, çfarë është ajo? Është aktor, jo po i jep diçka të pi, mund të jetë edhe një çaj ngrohtë, kupton apo jo? Domethënë po i jep Qartë. diçka me të shoferencën. Po më Pastaj të rojë që ai syrin ka ajo qejf, gjaku të çarçafja, çfarë është ajo? ai ka qejf, mirë, mund të jetë aty se ambient spitalore, kupton, ambient spitali Po. është. Por ai ka qejf këto skena, sikur të ishin reale, thjesht i kam sajuar unë, po të ishin reale, për atë s'kishin të paguar, se ai ka qejf, ai vdes për skena, me Pikërisht, ndjek edhe e di skenën e pse, ta spital. them unë. Ta them unë dhe do të thënë siç e shoh unë, do të thënë siç e mendoj, ti e përmendë. Çfarë? Jo, ti e përmendë që the ky ka qejf to skena, as ky nuk e zë gjumi sikur të ishin reale. E mban mend protestën që lyen kokën me të kuq ai, protestuesi ja lyen te ky. Ky ja lyen te kokën me atë ngjyrën që ka Jo, çerçafi. ai ishte ai protestuesi, domethënë edhe ky, të dy e zbatuan shumë keq, sepse lyeja që sikur i kishe hyrë me penel ose me rulj. Domethënë ka vende bosh, domethënë nga ana artistike, domethënë të dy u ngel në klasë, edhe ato që pranoi të fusi kokën direkt në fuqinë të kuqes dhe këtë që i lyeu, domethënë. Aty dolën Po. bllok, aty lihen shenja, kupton, domethënë ky ishte, domethënë ai ishte bllok komplet. Po të më Prandaj lën më mua i kujtu. çaj me, jo, atë skem, po ta ndërtoj unë e çaj me lot. Po, Kupton as apo? ai ka qef, i ka qef to skena. I ka shumë qef, pra i shfrytëzon, do me thënë. Sepse është mashtrus, Jo, është po skuth, shiko, është... problemi është këtu, domethënë që efekti ka njerëzit, ka shumë njerëz të cilët e psojnë këtë lloj transmetimi imazhi. Ti shikove në botë ka të ndrojtur. Ka nga këta që janë oportunistët, ka nga këta që rinë të mënjanuarit. Do më thënë, janë disa grupe të mëdha të cilët, o nga hiri, o nga pa hiri, rreshtohen në krahun e këtij. Bile për këta asnjësit, ka bërë disa grafika me ferrin e Dante Alighierit, këta do të vuajnë më shumë se të gjithë. Në një betejë, ti duhet të marrësh një rol, qoftë nga ana e mirë, qoftë nga ana e keqe. Asnjësit janë njerëzit të cilit në ferr do të vuajnë më shumë se të gjithë. Dhe në Shqipëri, po ti shikosh, asnjënës njëri, asnjënës tjetri, bëjnë si të përmbajtur, të shikojnë me çudi ty, kur flet me këtë lloj gjuhe, dhe ofendohen, sepse nuk duan shembuj të tjerë, duan shembullin e asnjësisë kjo botë, e unifikimit. Këta janë si Zara, ka qenë ajo në Sheraku, ma i menë atërë dhe kur ishin fëmijë deri dhe merrin Zara guxhinjeta se ishin me shumica, aty dhe luni me Zara. Këta duan të jenë të gjithë Zara. I shqetësojnë personazhet të cilët të preokupohen, luftojnë për lirinë e fjalës, që duan të jenë të lirë. Është gjë më normale në botë. Ky është Po. Ore muhabeti. po. O Avni, un kur flas që dua të jem unë i lirë, kur ti bën këto vepra që don të shpresh lirinë tënde me anë të penelit. Ore, përfiton dhe ai asnjësi, ma i zari që theti, dhe ai përfiton. Jo, e ke gabim. Ai ofendohet sepse Ai ai ka ofendohet, familje. po unë Ai ka edhe ti e bëjmë familje. për syrin e ti, dhe për veshin e ti, dhe për shpirtin e ti. Nuk i intereson ajo. Ofeza është, shiko, ai përçmimi që ai merr, ti nuk e përçmon se ti lufton për veten tënde. Ja, Çdo njeri që po. lufton për liri, ti nuk e përçmon. Por ama ai pasiviteti i ti, kupton, ai mbushet me mllet. Njeriu po nuk provua në këtë jetë, do ketë zilira, do ketë urrejtje për të tjerët. Në këtë jetë duhet provohesh. Ore tjetri i kishte të gjitha. Dhe ajo thënie e Donald Trumpit është kolosale. Ata e kanë me ju, nuk e kanë me mua. Pa, Ai ishte pa, pa, pa. miliarder, i provuar në biznes, i provuar nëpër televizione. Domethënë një njerëz që në jetë kishte realizuar shumë gjëra të mëdha dhe vjen një moment, vjen nga kjo padrejtësi e madhe e organizuar në këtë botë. Nga ky klan po e quajmë rendi i ri botror, a nuk e di se si e quante ai kardinali Vigano,
në një letër që Po, ai kishte që bërë, bëri dhe atë letrën, po. dhe ishte letra e dytë nga ky, më kupton, dhe tjetri lë gjithçka dhe futet tek këtë betejë. Që në një betejë si kjo është betejë shumë e vështirë dhe fitoria po nuk luftove se më thonë mu çfarë do bëj Trumpi. Trumpi asnjë, na çfarë na bëni Trumpi me shqiptarëve? Na dha oksigjen. Jemi të lirë, betejën do ta bëjmë ne. Nuk do vi Donald Trumpi të merret me problematikat e Shqipërisë. Dhe si keni hallet ju me këtë, si keni hallet ju me atë. Jemi ne që duhet ta bëjmë betejën. A e kupton? Duaj e vendin tënd, duaj e vendin tënd. Ky është ajo që tha Trumpi, në qoftë se ti, që unë e thash që në fillim. Populli merrni fatet në duart tuaja. Kaq, kjo është, nuk të mjafton ty kjo, ke mbështetjen e një vendi të madh. Po, atëre përpara do ta ndërpresim pak sepse do dalim dhe tek sponsori, sepse avni kemi dhe nevojë për sponsorizimet dhe unë si sponsor të këtij show Talk me Ilir Vasili kam studion ligjore Tivari. Atëre i lutem regjist të kalojmë ta bëjmë ndërprerje të shkurtër. Një minutë, një minutë, dy, s'ka problem, një minutë, dy minutë, mbaro, çka ke për të mbaruar, këtu jemi. Okej, okay, regjia atëre, të kalojmë në... Kjo është Nova Media. Kjo është Nova Media. Ne jemi një lloj rizyre ligjore për një botë në ndryshim. Ne jemi të qëndrueshëm, të durueshëm dhe profesional, duke dhënë çdo rasti të ri vëmendjen që meriton. Një pjesë integrale e shërbimeve tona është të punojmë ngushtë me klientët tanë, në mënyrë që ata të mund të marrin vendimet e duhura në lidhje me nevojat e tyre ligjore. Për të caktuar orar takimi, mund të kontaktoni në 052-22-70-85 ose na vizitoni në një nga adresat tona, Lagja 17, rruga Stefan Kaçulini, Durrës, ose Lagja 2, rruga Sulejman Kadiu, pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës. Mësojeni fëmijëve tuaj të shkruajnë dhe të lexojnë gjuhën tonë të bukur shqipe. Lisa Learning për herë të parë sjell kurset abetares për të gjithë fëmijët shqiptar kudo që ndodhen në diasporë. Me mirësjellje, Lisa Learning ka marrë të drejtën e autorit për të përdorur abetare nga shtëpia botuese Media Print. Stafi pedagogjik i shkollës është krenar që mund t'i mësojnë fëmijët shqiptar kudo që jetojnë në botë gjuhën e bukur të printerëve dhe gjyshërve të tyre. Një larmitej mash interesante do t'ju mësojnë fëmijët tuaj se si të shkruajnë dhe të lexojnë në gjuhën shqipe. Përmes abetares, fëmijët tuaj do të mësojnë të kuptojnë botën përreth në gjuhën e tyre të bukur të prindërve. Nxitoni të regjistroheni, pasi vendet janë të limituara. Për më shumë detaje apo informacione kontaktoni në numrin 00355 69 66 99 662. Ju mirëpresim. Kjo është Nova Media. Kjo është Nova Media. Atëre, miqtë e mi, ja ku jemi prap mbas një shkëputje të vogël publicitare që, siç ja u thash edhe në fillim, kam si sponsor të talk show me Ilir Vasili, studion ligjore Tivari, i cili ku ju mund të drejtojni faktikisht për çdo problem që keni, këshilla ligjore apo espulse, divorce, për çdo problem ligjor, për gjoba nga shteti, është një studio ligjore besnike e klientit. Kjo është e provuar, domethënë, derisa ja u them unë, është e provuar dhe do ngeleni shumë të kënaqur për zgjidhjen e problemeve tuaja
ligjore në rast se keni. Pra, sponsori ynë është studio ligjore Tivari. Atëre, kalojmë përsëri tek tema tona që kishim së bashku me artistin, patriotin, adhedashësin, si që themu të gjithë, shqiptarin e mirë, do dhe në është një njëri piedestal, shëmbullor, që shqiptarët duhet ta kenë derë, ta kenë, jo vetëm si që kam unë në emision edhe mik, por edhe në Facebook, edhe virtualisht, do me thënë, sepse dora e ti, talenti i ti, shpre atë që unë e them ndoshta me fjalë, nuk di ta shpreh me laps, ai e shpreh me art. Dhe vazhdojmë listën e veprave dhe komentimin dhe për kënaqësinë tuaj. Keni këtu Je suis fjala lirë. Unë jam fjala lirë, mbani mend Muhamedit që u mblodhën gjithë. Dhe këtu kemi gjithë gazetarët. Kemi të gjithë pseudo. Pseudo i qujon gjithë të mereni nga i pari deri tek i fundit që kanë kapur dorë për dore të buzqeshur dhe këto janë fjala lirë. Që këto nuk janë, por këto janë fjala lirë. Këto vetëm fjala lirë nuk janë. Këto janë fjala e paguar. Këto janë fjala e paguar. Këto janë po të njëjtët njerëz me të njëjtin skenar, me të njëjtin regji që mblidhen së bashku, marrë ato legët, veshë ato xhaketat, kanë hemërin, disa i kanë rrogat, me i kanë nga 20.000-30.000 muaj, kuptane, janë rroga kolosale, dhe, ja ku i keni, s'ka ndryshua zjo, dhe një qese ke dora, tak, del ndryshe, del si bamirës kësaj radhe, pra nga fjala lirë, del nga bamirësi lirë, bamirësi mirë, bëjnë fotografi me qese, tak, del Covidi, tak, dalin me përparse, jam i mjeku mirë, jam... Këtë janë të njëjtat fytyra, janë të njëjtat mashtrus, janë të njëjtat opinionist, analist, janë të ta që të lutem kur i dëgjojnë. A i keni dëgjuar në për studio televizive kur flasin 7 për një herë, dela i aty, shreku, edhe ka tëftuar ca komunist, ca, i keni gjitha këtu, do më dhe, unë që ditë mu ma carojnë, do me thënë, unë nuk isho fare televizorin, por juve kam parë diçka një pjesë filmike që kanë thyer njerëzit deri televizorin, vetë të mos më dilë për para, i thotë, kujtë, Nazarko, vjetër, ky tjetëri, ajo Vasili, që i lëpin koli dorës, janë ca personaje si mund t'i marrësh ti opinioni njëriu që është i shitur nga koka ke këmbët, si mund është ti t'i marrësh, nuk e kuptoj, vazhdo regjia, ja dhe Marksi, Europa e të ardhme se qujun këtë, unë do ja vej unë titë, po ja vej unë, sepse avni unë flas pak se duhet t'i, ja ku është e ardhme Europës, kjo është Europa. Këtu kërkojnë ata të na çojnë, prandaj edhe titulli është patriotizmi versus globalizmi. Se kjo është Europa, miqtë e mi, o shqiptarët e mi, kjo është Europa ku doni Europa na çojë dhe ne? Po pse? Për këtë kemi nevojë ne. Po ky na morim qafne, ky na bllokoi, ky na mbylli. Një njerëz që i besonte këtij, që na mësonte nga mjesi në darkë veprat e këtij. Lexoni, i keni veprat, lexoni, po jo të më bllokosh mua. Bota e lirë, unë t'japi të drejtën atë lexoni edhe në Amerikë. Ja, dhe ai, ky këtu, që quhet Bill Gates, që ja kërcet një shiring bashkë me Melinën, se kanë hap fondacionin këta, s'ka s'du më lek, thot, ky tash i du, t'ju heq brekët, e thonë t'ju fus nga i shiring, ky ka qenë më i pasur i botës, Bill Gates, e la Microsoftin, ky, dhe mori në dorë këta, që ishala do zoti ja fut, atje ku duhet futur, unë s'po e them këtu, po publiku e kupton se ku mendojnë që duhet futur ajo, do të thonë ti futet këtij. Në bazë të teorisë, si sa krye vepër kjo avni, si çka krye vepër morti Lenini në, si mund ta komentojmë këtë? Shumë e bukur kjo, shumë e bukur. Ka dhe timonin me busull poshtë, do të thonë koqë jashtë. Ky Lenini ka vesh dhe pardesyn e komunizmit ky. Tashti ky ka pierdhur, bota e ka provuar komunizmin, teorinë e këtij. E tashti ky iqet prapë si vepër. Duhet ta kthej në vepër, ndërkohë që në Amerikë të gjithë veprat e luftëtarëve, që kanë bërë atë shtet të madh, çohen dhe ata njerëzit që besojnë ke ky, i hedhin poshtë. Dhe unë pyet, çaj u ka bërë ju ai? Vetë se ju ka dhënë të drejtën që ju ta hidhni poshtë. Pa provoj të udhje Leninin kohët e nverit. Ta kapte nga njëri, jo ta uthe më, po edhe sikur nuk e di më një glas zogu t'i binte sipër. Dhe këtë kush e mbron sot, e mbron ky tërmeti votave, ky super ajduti, ajdut me qizme,
ky është me çizme, ky është komplet në çizme, nga koka deri ke këmbët. Super, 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 I do it. Super, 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 I do it. Është ky që do ndërtonte atë rrugën me 25 milion. Dhe këtu kemi, oh, e bukur. Ajo atletja, di çam kujton, ta them avni, kjo atletja shumë e bukur kjo. Ky është koka shkencës. Ky është koka shkencës shqiptare. Prandaj shkenca jon është në lartësitë më të mëdha, domethënë, deri ke halja. Sepse është ky kryetari shkencëtarëve shqiptar, akademiku, kryetari akademis, me ata atletën që sikur ja ke marr aty kryeministin, sa i del gjithmonë me atletë. Gjithmonë me atletë i shkoi edhe Pencit në Maltëzi me atletë dhe kur erdhi momenti për të bërë fotografinë e mbylljes, i tha Penc, çfarë është ai Karagjozi aty me atletë, ai roja thotë, është kryeministri i Shqipërisë. Ik pirdhë vish këpucë, ta i s'kishtë as këpucë, edhe iku nuk dolin fotografi, është e vërtet kjo, në Maltëzi, kur i të rriti Penci, sepse a i është shtetë, a i është një njëri që përfaqëson me seriozitet shtetin, nuk shko në takime ndërkombëtare me brekushe e me atlete. Dhe kjo atlete jam kujton pikërisht këtë që ja ka vënë koka, ja ka vënë si titull në kotë. Kryeministri ja ka vënë kënaqësinë e Hales, Hales të jetë i pari i shkencave, i pari i akademisë. Këtu kemi Ajdar Ngjelën, Ajdar Ngjelën, shumë e bukur kjo titull, Ajdar Ngjela. E bukur kjo. Me një pamje, a kjo është ereja, ereja e përzier me të vjetrën. Ereja që është më e pisët ndoshta se sa e vjetra, se sa pislliku vjetër. Njerëz që kërkojnë të shprehin shumë por nuk shprehin asgjë. Njerëz që rrotullohen, që rrotullohen rreth një boshti të vetvetes, besojnë boshtin, rrugën e vetvetes që çon askund, por thjesht ruan status quo e atit që tall me nderin me këtë popull, domethënë, duke thënë. Pra, dhe këta njerëz janë futur në politik nga adhuruesit e këtyre të katërve. Ja u prezantoi, kemi Sorrën i pari, që zëvendëson kokën e madhe të teorisë së Sorrës, kemi Obamën, i cili e shkatërroi Amerikën, e ndau në racizëm, i kishte në dorë, domethënë, shansin historik ta kthente, ta shuante atë racizmin, sa do pak ishte ngelur në Amerikë, ta shuante, e bëri më keq, e ndau, e përçau, i përçau, ky që juri me aq shpres, yes we can, un kaco, domethënë, ja dhe ajo tjetra që zëvëndëson super mashtrute, kjo është Qamilja Arris që i themun, Qamilja Arrave është zëvëndës presidenta që do i zërë vëndin në qofë se zgjidhet ky Stalin Sleepy Joe Biden, sepse Joe Biden iqet me amendamentin e 25 fluturon nga dritarja, do mësë është kompleti pa haft, është nuk është në të, është gjynavë, të më dhenë, është krim që i bën familja vetë që vazhdojnë e nëzjerë, dhe kjo është më e bukra. Kjo është Iris Sorra. Iris Sorra është një vegël qorre, sorre, e laraskave të George Sorosit, që kur do i bje birbilit Sorra, laraska del edhe proteston, merdhe ato vajzat me shalët jashtë, dhe mban qëndrim pro-liberal, pro-sorosian, me Sorra, me laraska e amblet, kjo që jep dhe mësim gazetarije, kjo jep mësim gazetarije, kjo i ri Sorra më shokët e mi, unë nuk e di çfarë mund t'i mësoj kjo brezit të gazetarve, sepse prandaj gazetaria në Shqipëri është në, unë nuk jam gazetar, por gazetaria në Shqipëri, ju që i shikoni, çdo ditë, në për televizor është në pikën e saj më të errët, sepse është në pikën e saj më të errët. Këtu kemi si i them unë kësit, KQZ-ja që ndron për si ta vesë e kisha vënë një emër, por unë harroj se i kam parë Zagarve, KQ Zagarve, domethënë. E kupton? Komiteti Qendror i Zagarve, ku di, domethënë këta që drejtojnë votën tënde, këta që nuk të lënë të ysh, këta që mblidhen rreth asaj Hales, atij qenefit që i marrin erë, nuk kanë kohën, veshin dhe kollare dhe vendosin te ky qenef, vendosin fatin e ardhshëm tëndin timin të shtetit të kombit, këta
që nuk kanë as dashurin më të vogël për këtë vend, as respektin më të vogël për kushtetutën, as respektin më të vogël për votën e qytetarit. Këta që tallin menderen aty dhe bëjnë me radhë, me që u përmendë mendera, ndoshta ul breket njëri shkon, pastaj tjerët shohin, ul tjetri dhe karagjozi. Karagjozi. Polici, krye polici. Ky është krye polici. Ky është polici i policëve, krye polici i policëve, sepse dje delën në parlament, tha, i thot atij tjetrit, a polic ngelet i idiot, mut ngelet i mutje. E kupton ky mut muti? Kupton që është dhe general, ky ka marrë dhe ushtarak, ky shkollë ushtarake, ky që duhet ishte vije drejt, domethënë. Ky nuk ka pikën e trurit. Ky nuk ka pikën e trurit. Të shkosh ti thosh një nëpunësi tat, ose sekretares, sekretarit, ama se sekretar ke qenë sekretar, ishte. Domethënë një rob kot ishte dhe ti je komandanti i këtyre njerëzve kot, ti je komandanti i këtyre policëve dhe shifë sa e bukur atë Nagani, si i thosh ata Naganti. Ë ka marrë dhe sot ka marrë dhe socialist. E mrekullueshme avni, e mrekullueshme, e mrekullueshme. Dhe këta janë njerëzit që janë me pushtet, ja dhe atletët mbi kokën e kinezëve. Lejfenët e Tiranës, lejfen. Ë? Të i thënë lali, unë i thënë lej fendi ky që i bon këtë fotografi, do me thënë, dhe që e martoj, ja, këtu jemi gjatë martesës që i bëri sorra, dasma e sorrës, kjo është dasma e sorrës, titulli i kësajt. Po i vendosë unë këtu, publiku im, nuk është i ka vendosë, avni, po mu më pëlqen, do me thënë, dhe që ti komentoj në si që shofun me gjerat që ka ndodhur këtu, ja dhe sorë, gjitho të ta hajt gjallë, lërë, i thot, i Facebookut, i Zuka, si i thënë Zuka, i thënë kungullit në italisht, të vetë Zuka, i Zukino, atje, Zukenbergu, a dhe dhe qa bëjë këto që ka ndorë botën, ja që bënë i me zagarët e vetë, ja që bënë me zagarët e vetë, mini Schengenin, paqen, pasta i vendose, a ke parasysh avni filmin në rukuqen bi mure që i thot, a do një të rifen ju, tha bjeri me shpë. Nuk është bërë pishman asë për atë kohë që në ndau në lakaj të sop tok, dhe këtu është pasoja. Këtu kemi pasojen, shumë e bugur. Mund ta komentosh pak Notre Dame dhe Tiran, avni, u dojsh të atri avni, u bërë një luft dy vjeqare, njërzit flinin atje, mblideshin për natë, flisnin për të atrin, për ta mbrojtur të atrin, ishte pasion, ishte referencë e Tiranës. Si e dojgjën, e shive sa bukur, i vun zjarin, e shkatrun, e skuqen qelin, se dhe në Notre Dame i ra zjarri, por nuk tijet, e dhanë, nuk e dim, do, i ra zjarri, këtu vjen qeveria dhe i vun zjarin. Si e shpjegon, kjo është pjesë edhe ekspozitës Avni Delvinës. Kjo është manifesti kur lindi ideja për të bërë një ekspozit me Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe në veçanti me një ndër protestueset, një vajzë shumë aktive, Adriana Kalaja. Kur lindi ideja, do më thëmë, dhe kërkova një manifest në atë muajnë që para priu, në basi unë teatrin e mbështeta që në fillimet e ti dhe pak e shumë shumica e grafikave ishin të realizuara në mbrojtje të teatrit, dhe unë përshkoja në Tiranë, të shti, dhe ideje nuk e di, me lindi kjo ide, për ta bërë, do më thënë, e krasova me Shënëmërinë e Parisit, që është një ndër monumentet simbolike të Europës, dhe tentova dhe pashin një farë mënyre, mund të bëj një montazh simpatik, mund të harmonizoj, kështu që e përdora, e realizova dhe pastaj këtë e përdora, këtu është dhe një lloj fjalësh, përsëri është Zoti Bejko, që është autori këtij titullit, të titullit të ekspozitës time në mbrojtje të teatrit, Notre Dame de Tiranë, po ta lexosh, domethënë. Nuk e vura re un, po kjo është jo Notre Dame, kjo është Notre Dame. Po, ta mamë është dramë në Tiranë, po, është qartë, të shikon. Që drama jote dhe Tiranë nuk është me e, ka idejnë e Tiranisë, drama jote Tiranisë. E bukur, e bukur. Që krasova me Shënëmërinë e Parisit, kjo është ideja. Në më thënë, edhe për ne është akoma më e madhe, sepse francezët në një farë mënyrë
do ta ngrenë atë vend që është objekti është simbol i Parisit dhe historisë tyre. Kurse edhe sot e kësaj dite këta të protestuesit e teatrit vazhdojnë betejën e tyre me shpresën se një ditë mbase gjërat do ndryshojnë dhe teatri do të ngrihet aty ku ka qenë. Të shpresojmë. Oh, të shpresojmë, ja, dhe të shpresojmë nga këta këtu, nga këta këtu që bëjnë ligjet, nga këta që vendosin për jetën tënde. Të shpresojmë nga këta që unë s'po ja u them emrat, sepse janë shumë, po një emër kanë, domethënë, ky është parlamenti këtyre. Ky është parlamenti këtyre. Ndaç merreni si gest që janë të përulur, që janë lakuriq, ndaç merreni një gest viziv nga ajo që shikoni. Është parlamenti i këtyre prapanicëve. Ky. Dhe ky parlament vendos për jetën tënde dhe ti shqiptar në vend që të lëvizësh, të thot me këtë tallesh ti, ti vazhdon dele, shipull. Tjetra sepse dal prap ke ky parlament, sepse çdo gjë vendoset me votë. Vota krijon këtë parlament, ja ku është dhe parlamenti. Ky është parlamenti i sistemuar, mbasi është sistemu parlamenti, domethënë, kështu duket parlamenti ynë. Parlamenti ynë, mbasi i ke sistemu, ke vënë çdo gjë në vend, hop, duket kështu. Ky jemi ne dhe prandaj themi kemi suksese, sepse kjo shitet si sukses, pra marrëm punë, ne punë mbaruarit, ja ku jemi parlamenti, çdo gjë në rregull, jeni të kënaqësh ti. Po, të knaqemi ne u sistemu puna dhe me këtë rast bëjmë dhe një lapidar jashtë parlamentit i cili përfaqësohet nga një figurë romake shumë e vjetër, do me thënë qindra shekullore që është Zhuli, ose si e ka ky. Kjo figurë e ndritur, do me thënë, e parlamentit shqiptar që përfaqëson ju, popullin shqiptar, që i dhatë votën, që të ketë dhe parlamentin. Por na duhet kjo, miqtë mi, na duhet patriotizmi. Ja ku është vetë Trump, ishi sa e bukur kjo avni, kjo është një kryevepër, do me thënë. Kjo është një kryevepër dhe unë do t'i kujtoj publikut, faktikisht, do t'i kujtoj publikut, që avniu ka një album, ka hapur shumë ekspozita, kudo, me për Trumpin, një ndër të cilat ka qenë dhe në muzeun, edhe këtu në, edhe në Tirana, një tek artet, më duket. Jo, në galerinë, në muzeun kombëtar. Në muzeun kombëtar, po, ne kisha sakt, po, në muzeun kombëtar. Galerinë për Trumpin, dhe albumi, albumi i Avniu. Falë, kjo është e vetme. Po, prit ku do dalë, se nga kjo e vetme ekspozitë, unë do të dëlja kja albumi i cili ra në duart e Steve Bannon. Nga, më duket, nga Evi Kokalari? Po, edhe do doja të flisje prak, pra kjo albumi u prezentua edhe familjes Trumpi, në më duke, duke vazhduar edhe nga ajo Junior, Donald Junior, Donald Trump Junior, do më një biri i Trumpit, që mban pozicionin administratën Trump. Por na fol pak për këtë album, se është shumë interesante kjo album, Avni, sepse është, nuk është gjë e lehtë të kalosh në për duart e Trumpit, e njerëzve që përfaqësojnë Trumpin. Është një krenari, besoj. Krenari e madhe është, lindi si ide për ta prezantuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lindi si ide dhe unë punova deri sa e realizova. E prezanton një italian, prezantimin e albumit e bën një italian me shumë lera, konservator, Francesco Giubilei, dhe brenda janë dy shqiptar me shumë lera, që unë i vlerësoj shumë, është kritiku, piktori dhe kritiku i artit Adrian De Voli në prezantimin e albumit, si dhe një studiues dhe letrari Josef Radi, plus edhe një në ndërfaqe të ndryshme është edhe një kritik italian. Është një album jashtëzakonisht i veçantë. Titullin e ka The Donald, Donald, The Donald e ka.
Albumin e mori presidenti Donald Trump dhurat prej me, të cilën ja qoj një bashkëpunëtor shumë i afërt i ti. Pastaj na mikja jon dhe aktivistja shqiptare Shuar Evi Kokalari ja dhuroj Donald Trumpit Junior, djalit të Donald Trumpit, më pas edhe Eric Trump, dhe në fund fare shkoj te Steve Bannon. Te Steve Bannon ishte interesante sepse midis shumë grafikave që unë prezentova në ekspozitën të Donald dhe që janë dhe në album, ishte edhe një grafikë e interpretuar me një skulptur të Rodenit, ku Steve Bannon është me dorën kështu me mendimtari. Mendimtari. Dhe kështu që ishte vetë Steve Bannon, dhe përveç se ju dhurua albumi, a i tha shpletoj, tha se gjithashtu ka një grafik për ju, dhe a i pastaj bërë një fotografi kujtim të albumit. Kështu që Zoti deshi, dhe shpresojmë edhe nuk i dihet në të ardhme në zhvillime të reja. Por është unike sepse është një ekspozit nga një shqiptar që i dedikohet një presidenti amerikan, me thëmë të drejtën, nuk ka ndodhur, s'ka përndodhur në herë, sigurisht ishte pasioni im, dikush më të gjykoj ashpër, dikush më të gjykoj me shumë pasion, por unë do të tregoj një kuriozitet që në ditën e parë pati shumë dojtje, kur u hap ekspozita në Tiranë, dhe ishte çuditërisht, nuk e kishin marrë vesh mirë ata se për çfarë bëhej fjalë, Report TV. Kurse mbas dy ditësh masi e dhanë shumë gazeta në botë dhe gjitha agjensitë e lajmeve, që nga France Press edhe Reuters, spanjollët e tjera, atëre vërshuan dhe televizionet shqiptare. Sigurisht ndëjtë një qikë të frenuar televizionet shqiptare, sepse nuk binin andamenton. Në përgjësi Donald Trumpi dhe këtë pyta dikë. Si shpjegohet, që këtë ekspozit bëri një onë ka qëtë madhe? Unë zbrita normalisht, për hap një ekspozit, për një njeri të këtë cili unë besoj, të këtë mesajë i ti, të këtë përpjekit e ti, të lufta e ti për liri, sigurisht po që e për popullin Amerikan, diçka është dhe për ne, diçka është dhe për botën, si që mendoja atere, se të ashti jam shumë i qartë, edhe a im tha shumë bukur, orë tha, të gjithë artistët në botë, a i arrestuar kundra Trumpit, tha, ti tha i ndër numrojnë me gishtat e dorës, ta shi sot nuk e di ma se janë shtuar, por do më thënë, kur unë e mbështesja që në që para se të zgjidhej për president, sigurisht nuk isha koshientën e sotme, vetëm që mua më revoltonte ajo unisoni, harmonia, agresiviteti i shtypit botror në të gjithë botën, të cilit vepronin si me buton, kjo më revoltoi dhe në fillim e nisa mbështetjen thjesht për një lloj revolte. Kjo është historia. Por Ilir, ti ke marr grafika, i ke koncentruar për dajak, të si njeriu edhe të lutëm, ta kishe bëj pak më të butë, pa mërësi se dajaku miri bënë gjithë. Por i kishe bledur grafikat, ti ishin edhe pak romanticizm, se na e more shpirtin, në më në bëjo. Unë do kisha kënaqësi shumë, pra ndaj ftoj publikun, gjitha ta që në ndjekin, që janë sot me ne, por dhe ata që do të shohin më vonë të regjistruar, unë prandaj iftoj, sepse në faqen tënde ishte e pa mundur, ishte pa fund, nuk dje njëra më e bukur se tjetra, nuk dje këtë merje, këtë shije, dueshin orë të tëra, vetëm të shikoje, le pastaj të analizoje, të kuptoje, do më dhënë të gjejë gjendjen shpirtërore të krijuesit, ishte një punë e madhe, pra është dhe një kënaqësi arti dhe nga ana artistike dhe nga ana e shprejes së mendimit, por ajo që mu më pëlqeu nga ajo që ti the për historinë e albumit, sa gjo e bugur, kjo është karakteri njërzve. Këtu dalohet qytetari me karakter njëriu i lirë nga turma, nga delja, nga e që theti, që këdo atë status kondër që rrinë mes të gjithve. Pra ti u pozicionove, si që u pozicionova dhe unë.
ti pozicionohesh, nuk ka rëndësi, sepse nëse ekipi jot lufton, fiton, apo jo. Pra rëndësi ka rruga, rëndësi ka rruga dhe ti pozicionohesh. Këta tanët janë asa ndej, as këte. E mori Edi Ramën a i George Sorra e qojnë në kësi e neni para 4 vjetës dhe a i doli tha Trumpi rrezik për botën. Se ku e kishte provu ky karajozi on që Trumpi është rrezik për botën para 4 vjetës, vetëm një zot e di, vetëm zoti që pagun atë, do me thënë a i Sorra. Sepse asnjë se dinte, a i vide nga një bot biznesi, unë e përmënda dhe tek pika e hapjes, jo do plasi bomba atomike bërthamore, as që kaluan 4 vjet dhe vetëm suksese. Kurse ata karagjozët pastaj unë e thash që flasin, jo Trump i kshujet, ata letikin rruga për Korenë e Veriut është e hapur, ai Kingu atje pranon çdo qytetar që e don Korenë e Veriut, sepse mbrapsht un nuk them për atër të një karagjozi që don komunizmin, socializmin e ku e diun. Ai që nuk dëshiron botën e lirë, ai që nuk dëshiron kapitalizmin, ai që don Marxin, Leninin, Engelsin, bota e lirë, proletariat, halet të vendeve bashkohuni, jashtë një vend ku janë bashkuar të gjithë, domethënë është Korea e Veriut, rruga është e hapur, biletën e keni ja u pret ai vet bile siç i priste dikur qoftë largu atyre vlezërve komunist marksist që vinin nga gjithë bota për të përshëndetur kongreset e këtij, domethënë që bënte ky për të bërë lavazh trurit, domethënë anti-rrugjine popullit shqiptar, se ne dolëm tamam rrugjin e dolëm nga i sistem, ishim të mbyllur, ishim zmernim vesh nga lidhe gomari, do me thëna duke ver, bënim i batiskaf, mbaj mënda tërë u bëm batis, na u duke sikur bëm në ndetëse, do me thënë, e kuptonë dhe, sepse aq ishte koncepti jon, dera ty shikonim, kutia jon, aq ishte kur u ha bota pastaj, si thosha adhe në shpraj, i papami mos paft më mirë, edhe bëm ato që bëm edhe, por kjo nuk tregon se ne ishim ky popull. Pra njerëz të mirë, ju duhet të pozicionoj, ta kuptoni të vërtetën, sepse dokument, qofse para 4 vjetës, nuk dije kush ishte Trump, unë ja u rendita, por ju mund të lexoni dhe librat, kështu që unë pata kënaqësinë sot se neve gjitha nuk mund t'i themi dot në 2 orë, dhe ju e dini, do edhe ju e dini që unë them atë që është e vërtet, që ti nuk do ta dëgjosh, ti ndoshta nuk do ta kishe par kur veprën e Avni Delvinës, kur nuk ta kishe, dhe unë doja dhe si pik mbyllje Avni, si bëhet që vepra tua tjenë, ky album ta kem dhe unë, ta ke dhe një dëgjuesi im, ku gjinden, ku, si funksionon do me thënë, për dëgjuesi? Do të së shpejti do me thënë, do ta publikoj në Shqipëri, dhe sigurisht, së shpejti. Do të thënë do ta kenë mundsinë, do të thënë shqiptarët. Po, me shtëpi botuese me gjitha, domethënë së shpejti. Pra do ta gjejnë nëpër sergjenat e librarive apo kudo që të jetë kur të vi koha momenti së shpejti, që mos vëjmë datë, domethënë. Pra ata, të cilët e vlerësojnë këtë veprën e Avni Delvinës, edhe si piktor, po edhe si patriot e përsërisht atë dashës, mendoni pak, jeton në Itali, vjen në Shqipëri, bën një album, e merr Trumpi, pra gjithmonë e merr nga Shqipëria, e merr pra nga vendi i lindjes, nga dheu, nga mëmëdheu, sepse shumë bukur mund të hapte një ekspozitë në Rom dhe vinin e merrin në Rom ata, sepse Avni Delvina jeton në Itali, por jo, don ta lidhi sepse një patriot i mirë, don ti lidhi, ti japi vlerë, krenari këtij vendi. Prandaj unë e quaj Avni Delvinën një patriot i mirë, një atë dashësh, ashtu siç është edhe siç janë edhe familjarët nga ku ka dhe pra sepse unë ju njoh mirë edhe familjen tuaj Avni i njoh mirë Delvinat e përsërita edhe në fillim të emisionit, domethënë e keni parasysh doktor Reshën në Durrës, vajzën e Astritit, Astritin e kam njohur vetë personalisht. Po, Astritin e kam njohur vetë personalisht, edhe më kujtohet Astia, në qofë se pim do të vdesim, në qofë se nuk pim,
prap do të vdesim, atëre le të pim. Thoshte Astriti, se ka bërë dhe Astriti pasi doli atëre nga dënimi që i dhanë këta morrat e kuq. Pra, këta janë figura që umbën, do me thënë, umbën ai sistem i shytin në mjerim që mos t'ja ape zëri kërkund, mos t'ja ape shin syt këti populli, dhe duhet një figure t'il sot. Pra, shumë e nevojshme si Trump, që bota t'i takoj patriotit, adhe dashuris, dhe jo globalizmit, jo dhunës diktatit, thesh brek në goj, themun, ven brek në goj, se nuk kanë më avni, është interesante, ajo ven me ngjyra këtu, ajo është copë teritali, nuk kanë më efektin e mbrojtjes së maskës me filtra, është një copë teritali, ka tepru nga brekat asajt, edhe vesh ajo e qep, me modë, ka dalë modë, ashtë i ven brek, ashtë i vesh një palë poshtë, ose ndoshta nuk veshin fare poshtë, edhe i veshin vetëm sipër, sepse ajo që nxjerrin nga goja, ajo është pikërisht ajo që del nga brekat. Kështu e shpjegoj, se s'ka shpjegim tjetër, dhe që mos ndodhin këto të nesërmen, unë ju garantoj, po dhe vetë presidenti Trump tha mbas zgjedhjeve nuk do të dëgjonim më për Covid. Unë e kam thënë që në mars ku ky bënte eksperimente 3 ditë të mbyllura. Atëre me që jemi edhe në kohë, avni, fjala e fundit 2 minuta për mbyllje për ju. Kënaqësi që komunikuam bashkë, sigurisht janë ditë të rëndësishme, janë ditë që tek ne kanë sjellë një koshiencë që nuk e kemi pasur në herë, nuk e kemi ditur se ku përshkonim, kështu që sot më shumë se kur jemi në tension dhe shpresojmë mendimin e Zotit të Madh, si dhe mendimin e njerëzve të mirë, njerëzve pozitiv, shpresojmë në një fitore të Donald Trumpit në datën 3. Make America Great Again. Yes. Shumë faleminderit. Zoti qoftë me ne, domethënë me popull, me njerëzit e lirë. Shumë faleminderit. Avni, unë të përshëndes, të falenderoj shumë, shumë. Ishte një nder i madh për mua, por edhe për ata që na ndjekin, prezenca jote dhe pranimi që të bënim këtë bisedë së bashku sot në Talk me Ilir Vasili. Prandaj quhet The Talk së bashku. Ne të dy Talk. Kam zgjedhur atë, jo ta ngatërrojmë atë anglishtën tok. Të falenderoj shumë Avni dhe natën e mirë. Natën e mirë. Faleminderit, faleminderit. Atëre miqtë e mi, ishte një mbrëmje e mrekullueshme, siç e thash, domethënë ishte një nder dhe një krenari që kisha sot këtu dhe ju prezantova me veprat e një adhetari i cili me pasion për artin, për vendin, për qytetin, për gjithçka që lidhet me Shqipërinë, unë e vlerësoj me pikët maksimale dhe kjo më jep edhe krenari që besoj dhe shpresoj Shqipëria ka njerëz të mirë. Shqipëria është plot me njerëz të mirë. Këta njerëz ju duhet ti përqafoni, këta njerëz ju duhet t'i ndihni, këta njerëz ju duhet t'i stimuloni, sepse janë këta ata njerëz të cilët mund të sjellin një ndryshim, ndoshta jo ekonomik, por sikur dhe një ndryshim shpirtëror që ti nesër ta duash vendin, ta duash flamurin, ta duash kombin, ta duash gjuhën, ta duash veprën e shqiptarëve. Sepse ju e dini, unë në këtë show kam vetëm një qëllim, atë dhe dashurin, patriotizmin, kombin, flamurin. Dhe kur unë shikoj që dikush përpiqet, sa do pak, ti cënoj këto parime, me mu nuk është dakord. Për mu, ju e dini si ndaj, unë shqiptari mirë, shqiptari keq. Pra, këta janë njerëzit që unë ftoj dhe unë prandaj, duke nderuar këta njerëz, nderoj edhe veten, po nderoj dhe ju që ndiqni këto figura të cilët japin vlerë vendit, po edhe ju si shqiptarë të mirë që jeni. Miqtë e mi, kemi ardhur pothuajse në fund të këtij show dhe unë dua ta mbyll duke uruar që Trump të jetë presidenti edhe për 4 vitet e ardhme. Më dëgjoni dhe vetëm 2 fjalë. Unë në pikën e hapjes tash që në qoftë se
liberale, demokratë të Amerikës, të cilët janë në shërbim të deep state-it, të dollarit, të bankave, të marxistëve, të kriminalëve, edhe të kriminalëve që i vun zjarrin Amerikës, në qoftë se ata marrin pushtet, ndoshta do vi një ditë kur nuk do lejohem më të them këto fjalë dhe të dal këtu, të bashkë bisedoj lirshëm me ju, por jo vetëm unë, edhe ju, sepse kjo botë do ndryshoj. Më besoni që plani i tyre është i shkruar e zeza mbi të bardhë dhe e gjeni tek faqet e Kombeve të Bashkuara UN.org, që janë ato, i keni publike, mjafton t'i kërkoni dhe do shikoni, do kuptoni se ku do shkoj kjo botë në rast se atyre i hapet rruga. Avniu e tha, po dhe unë e them er pas here, që Trump shumë mirë ishte një miliarder që mund të tërhiqej dhe jeton të jetën e ti, i paguan të edhe demokratët dhe republikanët, dhe s'kishte nevojë edhe rrogën e ti nuk e merë, nuk e merë, ja jep qytetarëve Amerikanë, pra e fut në bugjetin e shtetit, dhe pra i vendosi duke parë vendin e ti të shkatëruar, që shkonte drejt korrupsionit, dhe gjëra do dalin në qoftë se Trump merr arrin të marrë dhe kongresin, të presidencën unë kam shumë besim se do ta marrë, por në qoftë se arrin të marrë dhe kongresin, ju do dëgjoni gjëra të padëgjuara. Dhe aty do kuptoni që këto që them unë, dhe këto që thojnë shumë njerëz të tjerë, të cilët mbështesin patriotizmin e Trumpit, pra dhe unë, atëre do të jemi përsëri këtu së bashku dhe do të më kuptoni se sa me të drejt disa gjëra duhet të shkojnë në vendin e duhur. Disa njerëz duhet marrin dënimin që meritojnë për tradhtin që i kanë bërë ati vendi të madh. Mos harroni, në qoftë se bie Amerika, nuk ka vend tjetër në botë për të kërkuar më të drejtën azilin apo shkëputjen nga çdo diktaturë tjetër. Dhe kjo besoj është aksiom, është qoftë se ty Amerika kthehet në diktaturë, unë nuk besoj se ti do shkosh kërkosh azil në Korenë e Veriut. Atëherë miqtë mi, me këto fjalë neve do na gjeni prapë të martën në darkë ose të mërkurë në mëngjes, sepse ke edhe diferenca orë me Amerikën, pra ju jeni dhe 8 orë, 6 ora, 8 orë diferencë me Shtetet e Bashkuara, ku ditën e martë është dita e fundit e zgjedhjeve për presidentin e Amerikës, ndërkohë bëhen dhe zgjedhjet për antarët e kongresit, për kongresmenët dhe disa karrige të senatit. Kështu që neve do të jemi me Nova Median live për të parë edhe rezultatet në mënyrë direkte, duke u lidhur shpesh edhe me televizionet të broadcastit amerikan, CNN, Fox edhe të tjera, do më thënë, që do mundohemi t'ju informojmë në kohë direkte, real time, për zgjedhjet amerikane, pra ose të martën vonë dark, ose të mërkurën në mëngjes që dhe ju, ata që janë t'interesuar, mund të ndjekin, mund të bashkëbisedojmë, do kemi ndoshta edhe një panel tonin të vogël me figurat të cilët ne do t'i zgjedhim, por dhe ju do t'jeni tëftuar të marrin pjesë të gjithë së bashku për situatën e zgjedhjeve në Amerikë ditën e mërkurë. Edhe njëherë pa e zgjatur miqtë e mi, unë ju falenderoj shumë që ishit sot me mua në Nova Media. Unë jam Ilir Vasili, ky është Talk Show. Do të ndiqemi pra na ndiqni pra ditën e mërkurë kur do të kemi live për zgjedhjet në Amerikë. Por na ndiqni çdo erë, si me The Best Show me Ariana Simin, edhe me Ilbo Show, që transmetohet ditën e premte me Ilir Borovën. Bashk, si që dini, jemi çdo të mërkur dhe çdo të shtun nga i njëti network, Nova Media Network. Unë ju falenderoj shumë, duke juruar një natë mirë dhe një weekend të këndshëm, edhe për nesër, koha është e bukur. Natë mirë dhe faleminderit që ishit me ne. Natë.